Mirëmëngjes dhe përshëndetje, jemi drejt për drejt në Ora News dhe takimin e radhës në emisionit Ora Juaj edhe për sot është e martë data 3 mars 2020, ne si çdo ditë jemi në transmetim të drejt për drejt duke filluar prej këtij momenti deri në orën 8:55 dhe më pas me një shkëputje rreth 20 minuta rikthehemi sërish me titujt e gazetave. Të njëjtën gjë në pjesë parë ku ajon ka titull kryesor për sot, mbi 100.000 në bulevard, Ilir Meta fjalim madhështor. Presidenti premtoi publikisht dhe solemnisht se pas 15 marsit do të shpërndaj parlamentin e turpit, parlament që mbetet një ndër njollat më të zeza të historisë politike shqiptare. Shpërndarjen do ta firmos mua aty në sallën e kuvendit. Pjesëmarrja masive e qytetarëve nga sheshi Nën Tereza e deri tek sheshi Skënderbej vlen më shumë se çdo sondazh apo llogaritje tjetër politike. Shqiptarët dje folën me praninë e tyre në shesh dhe mesazhi i tyre ishte i qartë kundër rilindjes dhe kundër qeverisjes së sotme. Manifestimi djeshëm ishte një fitore Ilir Metës si Presidenti Republikës. Në faqen 3. Presidenti Republikës Ilir Meta, kur institucionet bien, ngrihet populli. Mediat më të mëdha amerikane, New York Times dhe Washington Post, mira në mbështetje shqiptarë në mbështetje të Presidentit Meta, në faqen 4. Kreu i PD-s Lulzim Basha e vetmja garanci për ruajtjen e lirisë është mbrojtja e kushtetutës. Në faqen 2. Artisti i njohur Bujar Kapexhiu apel politikanëve, lironi karriget e vjedhura. Në faqen 4, juristi Ledjo Bianku pa gjykatë kushtetuese, kushtetuta është thjesht një letër. Regjisorët Mombudina jam në krah presidentit për të mbrojtur kushtetutën. Thirrja e diplomatit Agim Neshë mbroni Republikën tuaj nga tirania e mazhorancës në faqen 4. Manifestimi në Erta Liqa jemi në mbrojtje të adheut dhe kushtetutës. Ishkur e ministri Berisha manifestim shpresë që shënon fillimin e fundit narkoshtetit, Kryeministri Edi Rama manifestimi në ditën që morën përgjigje për hapjen e negociatave. Në faqen 2. Dalimit e gazeta shqiptar, artikulli kryesor për sot, mira në bulevard Meta do shpërndaj parlamentin. Tubimi presidenti ullet në gjujnë para popullit të reflektim deri në 15 mars. Meta firmos dekretin puçistët të dëgjojnë njerëzit. Basha Berisha e kure madhi para presidencës, këndohet himni kombëtarë mbaf fjalim edhe boksieri kampion. Në faqen 2 dhe 5. Të përndjekurit parat për 10.000 trashëgimtar, Ministri e Financave publikon listën me përfituesit e brezit të parë të dytë, emrat e përfituesve të këstit të tretë, afati për plotësuar dosjen. Në faqen 10 dhe 12. Krimi, atentati në Durrës, dy të vrarë me armë, gjendet mjeti i djegur, dyshohet i autorëve. Në faqen 16. Jurikim Shëban nuk ka lidhje me manifestimin Rama. Ilir Meta mundi shpallë luftë Shëbas. Flamuri amerikan në tubim reagon ambasadorja. Ambasadora Shëbasu surprizova nga flamuri dy orë takim me Bashën, kreu i PD-s, Mikja Jon, në faqen 3 dhe 5. Opinion nga Fatos Soçoli, sfida dhe një amnistie fiskale në faqen 21. Opinion nga Andi Bushati, bulevardin e 2 marsit e mbushi Rama, jo Meta, në faqen 20. Kryeministri në kuvend amnistia fiskale Rama do ketë taksë, ja kategoritë, që do të përjashtohen në faqen 6, 126 pronarët, projekti për unazën e re, kompensim 10 milion euro, emrat e përfituesve, në faqen 8, vendimi gjykatës, dosja me Shgorani, lirohet administratori i UET, përmeti shpall mos kompetencën. Krimi në Rëshen, dëshpërimi babajt që ju vra vajza, s'hante buk, pa urahur nga ishburi. Për colëm dhe titull e gazetës shqiptare, shojmë temën, Shublaka Shëbas për Ilir Metën, presidentin e largim, del me flamur amerikanë në tubim, por ambasadorja Kim distancohet nga i. Në faqen 4 dhe 5. Historiku i flirtit Meta Berisha që nga vitin 91, përse ky bashkim sot nuk është rastësi dhe si ungrit, ish kreu i LSI-s të maj dhe mbështetje të grupeve të dyshimta. Lirimi vëllezërve Alikut Lazarat, gjykata lartë reagon për aludimet, e ndërhyrjes së Enrit Çilit tek Forani. Tani gjëra komunizmi do të fillojnë ditë të vështira për Shqipërinë, historia e panjohur e kontit Fera nga Kruja që ndërtoi pallatin e brigadave. Faqen 10 dhe 11. Brukseli rekomandon sërish hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ballkani në rrezik për dyndje refugjatësh, rrugë kalimi edhe Shqipëria. Në faqen 12 dhe 13. Mirobazë shkruan Makthi i të mos marurit seriosisht. Në faqen 8, plaku nga Kuksi dhe ku ka bon presidenti Meta,
Në shpëtim Nazarku në faqen 89 dhe shkrimi përmbyllës nga Skënder Minxhozi, opozita zgjodhi kryetarin e ri në faqen 9. Vjen me të përditshme liberale, ultimatumi i 15 marsit në fund të tubimit. Të djeshëm, kreu i shtetit firmosi dekretin për rishqyrtimin e ndryshimeve ligjore që lidhen me betimin e antarëve të kushtetueses, duke paralajmëruar firmosen e një dekreti të ri, me ta paralajmëruar futjen në parlament bashkë me popullin dhe shpërndarjen e tij. Ai vendosi ultimatum për mazhorancën 15 marsin, që është edhe dita e miratimit të reformës zgjedhore, në faqen 2-3. KR rekomandon hapjen e negociatave, Komisioni Europian Tirana ka bërë hapa për para që ka mbledhja e këshillit BE-s të tetor, në faqen 5. Durrës ekzekutohen me kalashnikov dy persona, viktim betën Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia, në faqen 9. Opinion nga Dritan Egro, dilema e madhe e paris mesjetare, shqiptarë me Osmanët apo kundër tyre. Koment nga Ugjen Merlika, në dëshmi fisnikërie shqiptare në faqen 7 dhe shkrimi përmbyllës, koment nga Florian Schmidt, a do të veprojmë në fund Europa në faqen 7. Vjeve mapo në shkrimi kryesor për sot, ultimatumi Medës në 15 mars, shpërndarja parlamentin, nëse mazhoranca nuk reflekton për ligjin e antarëve të gjykatës kushtetuese deri në 15 mars, presidenti premton se do të shkoj personalisht në parlament për të firmosur shpërndarjen e tij. Për këtë, ai u kërkoi qytetarëve ta mbështesin me një tjetër tubim, këtë herë përpara parlamentit. Ragon Rama, Meta nuk mund të firmosë shpërndarjen e kuvendit, në faqen 3. KR raporton mbi përparimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, negociatat Marheli. Komisioni i mbështet fort rekomandimet e tij për të hapur negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Shpresoj për vendim pozitiv përpara samitit të Zagrebit, në faqen 4. Opinion nga mapo.al, manifestimi Metës, një mision i realizuar, në faqen 7. Histori çamëria dhe historia e saj tragjike pas luftës së dytë botërore, në faqen 12 dhe 13. Investigimi. Fëmijët e padukshëm Mira Nxënës braktisin shkollën çdo vit, faqen 2. Durrës atentat me dy të vdekur, viktimat u qelluan nga një mjet në lëvizje. Ekonomisht, përndarje pasurisë, rritja mirëqenies së individëve në Shqipëri dhe Ballkan në 5 vitet e fundit, amnistia denaj, formalizimi i ekonomisë është një prioritet. Sheba presidentët thatë që Vučić u takua në shtëpinë e bardhë, në faqen 14. Koment. Tabloid, shqiptarët do të na vrasin. Por në brikën e komentit, dy anët e erta të COVID-19, në zoni këto shkrive në faqen 6 dhe 7. Vjen me standardin, artikulli kryesor për sot, pranvera kuqezi. Mbi 100.000 shqiptarë në shesh, presidenti, kur institucionet bien ngrihet populli, nëse nuk ka reflektim, shpërndaj parlamentin pas 15 marsit. Ledi Bianku, me kontrolin e kushtetuese Shqipëria por rëshjet në autoritarizm, Bujar Kabexhiu, mallkuar ata që shpikën shuplakat, jetojmë në një grumbull gërmadhash. Edmond Budina, të shporim këto oktapod që s'ka asgjë socialiste, të mbrojmë kushtetutën. Agim Nesho, mbroni Republikën nga tirania e mazhorancës, jemi para një regjimi autokratik. Editorial pranvera kuqezi nisi, shqiptarët folën, askush mbi kushtetutën. Në faqen 5, për trashëgimtarët lista me ish të përndjekurit për kompensim, 3 muaj afat për dokumentet. Procesi integrimit e raporti i KE-s të hape negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, në faqen 7. Mega operacioni Kitchen, operacioni në 6 shtete goditet grupi i kokainës, mes të arrestuarve 4 shqiptar. Dy të vdekur në durrës atentati, viktimat u qelluan nga mjeti në lëvizje, gjendet një makine braktisur. Reportazh, urgjenca dhe privati, në parë duhet të zgjedhim paketën dhe paguajmë faturën, në faqen 8. Shohim telegrafin, Shqipëria hap dyert për emigrantët euroaziatik, kur ministri konfirmon në parlament se vendi ynë do të hap kufit për rekrutimin e punonjësve të huaj për të sfiduar dhe vendet e lindjes këtyre punëtorëve, do të kërkohet avantazhi që brenda 7 ditës të plotësohet dokumentacioni për të qenë të gatshëm në programin e lindërtimit, duke mbushur rrugët me afroaziatik. Mbi 100.000 shqiptarë ju përgjigjen thirrjes së presidentit Meta. Miting madhështor në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë për të mbrojtur kushtetutën e Republikës nga puçistët vendas dhe ndërkombëtar,
Orë pasore me manifestimin qytetar, presidenti Ilir Meta, sovraniteti përket vetëm shqiptarëve, kur institucionet bien ngrihet populli. Në 15 mars do vendoset për shpërndarjen e parlamentit. Në faqen 26, zëri i Amerikës, presidenti Ilir Meta, paralajmëron me shpërndarje të parlamentit ja dy arsyet e mundshme sipas kushtetutës. Në faqen 2. Këshilli Kombëtar i Territorit miratohet 25 leje ndërtimi nga unaza e madhe tek ndërtimi i hoteleve luksoze në Bregdet. Në faqen 9. Pagesa për aftësinë e kufizuar hyn në fuqi kriteret e reja të vlerësimit të dosjeve për pagesat e kempit, ja ku shpërfitojnë. Ungut e zonjë ambasadore, Star and Stripes Forever, Frank Shkreli, letër ambasadore së Shëbas të Tiranë zonjës, Juri Kim, Fred Poeti Fasli Haliti, Ismail Kadare ka qenë recensent i librit tim të parë në 1969, ja vlerësimet e Fatos Harapit, Mojkom Zeqos, Gjevaj Spahiut, Nashë Jorgaci, Suliman Matos, për krim të arit letrare. Suplementi mjekun familje, spondiliatroza, si të kuroni dhimbjet vetëm me masaj, tre shenjat që paralajmërojnë infarktin dhe 6 simptomat e diabetit, këshilla për variqet dhe dhimbjet. Opinion dhe koment të gjithë bashkë për në mbrojtur institucionet, nga Edmond Budina në faqen 3, Liri Demokraciu të gjuan me të njëtën energjisë si 90 nga Gjeral Mziu në faqen 6. Shojmë rëdën tubimi i madh popullor paralajmërim për regjimin. Mbrojtje kushtetutës. E gjithë policia duke ruajtur Ramën, krimi vret dy në Durrës, krimi bën ligjin në rrugët e vendit, policia nuk ekziston. Shojmë dhe Rëdon, shkrimi kryesor, intervista në kryetarja, në kryetari LSI-s Petrit Vasili, parlamenti aktual, një turp ka dhënuar rënd kushtetutën, ne të gjithë bashkë kemi vetëm një kërkesë imponuese që do të realizohet pa diskutim. Kushtetuta e Shqipërisë respektohet dhe ata që e kanë shkelur të përgjigjen, populli e miratoi kushtetutën. Raporti kryes për Shqipërinë Klajda Gjosha nevojitet progres për instalimin e shtetit të së drejtës në drejtësisë pavarur, në faqen 3. Në 15 mars përndaj parlamentin e Turpit, Ilir Meta, në drejtësia, u kap për e fyti nga sekti anti-shtet, kjo për anverë ku që zi nuk ndalet më, detajet e shkrimit për mbyllu si gjeni në faqen 23. Këto ishin titujt e gazetave që këshim rritur e taksin tonë dhe rinë këto orën parë të mëgjesit, për solën titujt e tyre, ora 6.24, duke filluar nga kjo moment, dhe rinë orën 8.55, ne do t'jemi në komunikim me qytetarën në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24 në këtë transmitim të drejt për drejt të përditshëm në Ora News në televizion, po ashtu në radio, mund të ndiqni 96.7 MHz, në live stream Ora News.tv, kanali 23 në platformën digital. Mirë, për para se të presim telefonata, ndoshta në ndjekim, dy, ose i lançoj më vonë në një moment të dytë që mos merri vetëm me këtë pjesë pastaj. Gjithsesi numrat e telefonit janë 04-2344-720 dhe 069-670-24. I keni ta fishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj, kështu që bëhuni pjesë e emisionit, fokusoni vetëm tek problemet tuaja dhe shqetësimet personale që keni në përditshmëri, denoncojeni ato në këtë hapësirë televizive, pasi do të merren konsiderat nga kolegët tan, kryesisht ata të emisionit investigativ BOOM. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zoti Kloti. Mirëmëngjes, zotëri. Përshëndes, Gjerasin, përshëndes se gjithë ato shqiptarë që dolën shesh për një Shqipëri ndryshe, për një Shqipëri dinjitoze, për një Shqipëri si që meritojnë ato shqiptarë vetë, si që meritojnë dhe ju që drejtoni këtë emision, si që drejtojnë dhe televizioni juj, gjithë televizionet demokratike, si që është e juj, që e quajtë një nga televizionet më demokratike në Shqipëri. Faleminderit. Kështu që zoti bekof të gjithë të shqiptarë, nuk e them që më intereson mu, për jo, e them për një Shqipëri, si që dunë gjithë shqiptarë, dhe të që e shqiptarë dinjitos, që e shqiptarë që e duen Shqiprinë, duen vendin e vetë, duen vetën e vetë, e gjithë shka. Ka që kisha, mirë pafshë. Gjithë vjetë, presim telefonatën tjetër. Alo? Na nuk kemi, në mi mos kemi. Ju lutëm, lërini të qështet e politikës, sepse... Keni mundësi tjera për ta bërë një gjë tillë, flisni me shokut nëpër kafene. Unë mendoj që është më mirë të zgjidhim ndonjë problem qytetarëve ose të japim përgjigje për diçka që ata e kanë të paqartë sesa të merremi me të duke folur. Kjo kështu ai ashtu
e dini, keni të drejtën e votës për secilin dhe aty shprehni vullnetin apo më zili mund përkthehet pastaj në mbështetje apo ndëshkim, çonse ka këtë e vendosni ju. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Përshëndetje. Po. Na bërë që ju flasin. Urdhëroni. Po, alo. Uleni zërin e televizorit, zotri, sepse ngatrohen. Po, ule zërin e telefonit, po janë 2 zërë, flasë dhe një tjetër. Ule zërin e televizorit, zotri. Ule zërin e televizorit, zotri. Ule, të lutem. Po, e kam ullur fare. Jo, pra tani se ke ullur fare, unë të gjoj vetën ti me ti tani më thua e kam ullur fare. Ule, zotri, të lutem, televizorit, se do mbyll telefonin pastaj. Po. Po. Alo. Zotri, kam 2 minuta që ju pres për të folur dhe s'po flisni. Do flisni apo të pres telefonat tjetër tani? Jo, unë të dëgjoj shumë mirë. Ju flas këtu në Borçë. Urdhroni. Në Saranës. Po e dim. Më dëgjon tani? O zotri, do flisni apo jo? Ua. Dëgjoj, kam një shqetësim këtu. Një problem që ku këtu tek rruga nacionale punojnë këta të rrugaurës dhe më kanë dëmtuar zonën këtu, në shtëpijen. Po më rështjet ajo dhe më dëmtuar shtëpija është në rëzik. E kam në rëzik shtëpijen. Mund të më tërgosh për ta verifikuar një gazetar ose një ashtu që ta shikojmë. Po me kë ke folur aty të bashkia dhe kë përfaqësuesit e firmës? Kam folur me qendër, nuk kam dërguar dhe fotografi atyre dhe ashtu letra atyre të qendrës të rrugaurës. Qëfa kanë thënë? Edhe më erdhë dhe një ditë e thonë, jo fondi më thonë, këtë ju se nuk më ashtu së qërojnë. Dhe kam problem, shumë problem të marë. Sa kohë ka që ka filluar punë firmat? Ata këtë punë bëjnë vinë, gjoja si kur e pastrojnë e gryna, posë në pak, ata brupa jo shketë e gjithë bje poshtë. Dalë unë atje u flasë, për zullojnë, këtene ikin, vinë gjoja si kur presën shkure, së vërë ashtu, edhe ka rritur rështitja deri të ekstëpia, së atje dhe sot, për të visa ty, rështjet toka, bje. Po sa distancë është... Erdhën para një jave, ata bënë një matje, bënë një ashtu, jo do të shikojnë, po në dhanë urë dhe ata të lartë, ne do të shojmë atyre, thot... Sa distancë është nga shpia, zotri? E? Sa është distanca nga shtëpia? Distanca së është asë 8 metrë. Nuk është. Nga kërëtë, në e vi numër telefoni? 069-28-29-327. Okej, falim dhe e zotëri për telefonatën, gjithë mirat. Presim tjetërën, alo, mirë mëngjes, për shëndetje. Mirë mëngjes, për shëndetje. Urdhëroni. Alo. Po. Jemi nga një përta nga tjera. Urdhë. Dhe vetëm Klodi, unë për shëndes për të misën që këndë të tu. Shë falim dhe e rritë. Po, të qikoj për të misënën. Jam me gjemeni këta, paska dritë e rama ke vërë njëzi. Leka me debatuti, me shku me qaj halë. Si? Po dhe ti shumë shpejt do venë kufizime, do të nërë të përgam jo. Rama ka aragantë më të madhe. Më falë, këtë në një probleme programin? Jo, jam shumë i knajtë ashtë. Edhe, po përshëndes, unë përshëndes ty, edhe presidenti, që u jam tjeronës. Po që... Ma dhe i punë vogël pakve, ka dritë, të më thonë, ka diqa, po dhe ti do kesh sankcione. Se rama arrogantë e di, ka pa punë. Ne zgantëm jetën në shpi, ne zgantëm bukën, unë jam i pensionist, nuk dhejnë me bukë fatë. Bravo. Të përshëndes në sinqeritet. Nuk e kam për, e kam realitet. Po edhe ti do merën sankcione, të fillon sankcione. Shpresoj, po pse do merën me mua? Ja, pasë zio nuk dishe, pra. Si? Po vjetë puna fila hamishin e vetë, pasaj. Edhe me matën. Nuk më interesën fare mua kjo pjesë. E ti për i bëgjot bukull t'i popë. Dëgjot. Ti për i bëgjot qeverisë gjo, asë t'i gjo. Dëgjot. Mu s'ka pun fare njëre. Unë dhe ne, si medias, nuk kemi pun fare. Asë me qeverinë, asë me politikën.
Po e di që kërcenimi ka vazhdu në ora jutë. Ka parek pak në këtë informacion e kamu. E ka gjithë shqiptarë. Po dëgjo tani. Nuk më intereson fare kjo pjesë përsa ku më bëj punën time këtu dhe më shkërkuar që ta bëj këtë punë kështu si duhet. Pa politike, kupton? Partia dhe politika për ne, të paktën në këtë emision janë hallet e qytetarëve. Ku ti ke qenë kjo pjesë? Unë jam dëgjuar me ku e ke bërë bile se e ke këtu hallet. Po pra. Ku ti pëlqen kjo pjesë? Dakor, të shihim i pritur. Ku nuk i pëlqen sërish të shihim i pritur, po jo në telefon. Mund të na shoh nga ekrani ose të na dëgjoj nga radio. Kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Është larguar. 04-2344-729-069-670-24 janë dy numrat e telefonit me cilin mund bëni pjesë emisionit. Edhe për ditën e sotme është e martë, data 3 mars 2020, ashtu si çdo ditë në transmetim të Drejt për Drejt, në fakt. Kemi telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Suksese për emisionin. Faleminderit. Faleminderit shumë për emisionin që gjen. Unë jam një qytetar nga Dibra. Dhe unë kam punu me një ndërmarje kullotash. Në vitin 89 deri në 93-in. Me një brez punë e i kam, komplet, shkoj i kërkëj, thonë dokumentat nuk janë. Nuk gjinën. Po. Dhe shu që nuk morë vesh se ku ta kërkëj. Po të shfarë në zhidhje i abin kur nuk gjendën? Po, kam shku, thonë nuk gjinën dokumentat, nuk gjinën përdaros ato. Po do thonë që i kanë humbur pra dhe, vetëm me gjukat mund të gjesh vitet. Po, unë librezën e kam. Nuk duhet t'i në regjistë dhe në borderozët rri që t'quen, që t'logaritën vite pune. Ja, ato thonë, si një gjëmë se kur oprishë ndërmarja, t'jën fatru, thonë, je kanë kalu me pjore, je kanë kalu kanë, ku se nuk gjinë, në asë një punëtojë. Se e këtë emrin ju? Luan Ruqi. Luan Ruqi? Po, nga Dibër, Luan Gani Ruqi. Po, babaj Gani? Gani. Ja të pysim, zotëri, dhe sa po të kemi i përgjithët ja unë për cilin. Salem deri, kërështë. Presim telefonatën tjetër. Mirë, ndërko, bëjmë atë dy sjarime që thash pak më herët, nëse në ndjek zonja Sadete Hoxha, me gjithë se nuk kishim numrin e identifikimit, besojmë se zonja është një pensioniste nga Kavaje, janë dy persona, në fakt, me identitetet e njëjta, por kanë ID të ndryshme. Ajo merr një pension të pjesë shumë fshatit, sepse ka gjysmën e vjetërsisë në punë, ka dalë në pension në 2011 dhe nuk shikoj të ketë gabim në llogaritje. Po, ndërsa edhe për Meleq Bregun, shpjegimi nuk është i kuptueshëm, nëse ka paguar, nëse ka punuar në një kooperativa bazuar në dispozitat e statutit tip për para 66-së, si vjetërsi punë e njohur për pension, merret puna e kryer pas moshës 14 vjeç. Gjithsesi Meleqi është i datëlindjes 53 nga Hoçishti i Devollit, ka shumë pak ditë pune, 18 kur ka qenë fëmijë, pikërisht 11 vjeç, por që nuk njihet si vjetërsi pune, sepse janë punë stinore fëmijëve para moshës 14 vjet. Ato nuk sillin ndonjë ndryshim në pension, pasi janë shumë të parëndësishme, gjithsesi ligji është zbatuar drejt. Faleminderit zot Jamini, pas keni dërguar shumë herët, shumë faleminderit për korrektësinë nga ana juaj. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Këtu uroj shëndetje. Faleminderit. Kledi nga Vlorë Atma. Po. Ka një problem me legalizimin e shtëpive. Kam 6 muaj që merë me atë punë, dhe ato dhe deklarim me minotere me gjitha dhe, vete shdo të një të atje jam në proces në punë duke punuar. Në gjone? Po. Halo? Do të gjoj? Po, Klot. Po. Unë kam një problem që kam plakën shumë që mure, dhe të ishe shpite, kam shumë të shumure dhe jam i detyruar. Të lutem, mund vete shdo të një të atje, po munde, më ndimo. Jemi numër telefoni. Po. 069. Po. 561. 5-6-1 apo 8-6-1? 5-6-1. 5 apo 8? 5-5. Ok. 5. Otto. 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 28. Ai si 5 duke, në fakt, po. 28?
28, 98. Te lexoj njëra. Po lexoj edhe njëherë. 069. Mhm. 561. Prap si 5 më duket mua. 561 apo 861. 8, 5, 5, 6, 1. 3+2, 8. 3+5. 3+5, 8, 7, 7, 7. Si? 069, 561. Po më duke si ku e thot 561. Po tani 561 po... 561. 5. 5. Po ti më the oto që para, po. 5, 5, 5, 8, 5, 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 5
2898. Po, 06-9-5-6-1-2-8-9-8. Po, aman, ua, oto. Po, lutë, po, po, të u, shdo, vende, në në pjesë, vetë në pjesë. E kuptova, ma thek të pjesë. A, që keqen, a. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndeti. Kemi ko, po. Po, dimi mjes. Shkur dimi, smi mjes. Ata që më shahove mua si, para kempin. Ha? Doktor Esha, për dhe mdojnë se kom pas një rast të tjilë, dhe sa mori pagën e parë, sa mori pagën e parë, e njoftuan për në pensionin. Po jo. Nuk bashkohet dhe njëherë atë. S'kam qesho, ja. E kam këtu mesajin, dhe më thonë. Po. Një moment. Hape që zemë për bëshash. E mos hapa të se më zhjo nga telefonin, një kollaj, se të zhjojmë i dyjerë pastaj. Kur folëm ne, kur më pyë dherën e fundit? Se mba në mund? Prit. Kur folën bashkë Nikolaq, që më pyete, mban mend? Nikolaq? Dje. Jo, dje di unë, po për para dje, kur folën. E, të shtunë. Të shtunën. Po. Që i bie data një moment. Në data një, e? Një ata gjejmë. Në rastin kur një pensionist i shërben një tjetri, nuk jemi në kushtet e dhënjes së një pagë, personi mund të ndryshoj kujdestarin, por kjo bëhet nga zyra e shërbimit social në bashki dhe pensioni nuk ndërpritet për atë person që ofron këtë shërbim. Dhe i them unë për të siguruar, pra, gruaja e këti personi nuk paguhet, nëse i shërben, mendoj se duhet paguhet, thelbi kërkesës ishte nëse merë pagesës si kujdestare, a mund të marrë edhe pensionin? Po, mund të marrë edhe pensionin. E kupton? Gjithsesi, Nikolaj, unë do shkoj pak publicitet, ti mos, do më thonë, më ndiq në emision, nëse nuk ke diçka tjetër për të bërë. Jo, shum. Që të marrësh një sjarim tjetër të dytë, dakord? Do të ndjek, po. Faleminderit. Publicitet, rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, ora 7:02 minuta. Jemi në komunikim me qytetarët, presim telefonatën e radhës. Ju përshëndetim, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, po? Zoti Glodi, urim e për emisionin të uaj fizik. Por... U le zërin e televizorit. Gjova shkash që ato gazetat. U le zërin e televizorit. Po. Mora shkash që ato gazetat që dhe letëzëve mjes, dhe njova që veti Roma të mos nga të vetë asiatike për 420 euro në muaj. Për 420 euro, unë jam i të që shumë i regullë, jam i pa punë e të shqisë, të këmë të shumë e ka shqipë dhe tjetë punë e më zëjës. Atëre për të bëjë dhe këtë me të imisikon për e shumë e shtetë për 420 euro në Shqipëri. I bëjë thirë dhe e tjera më për të këtë më të kur vetë. Okay. Plus jemi në pa punë këtu, ajde me prun nga venet aziatike, se nuk ka shqiptarë. Ka me mire shqiptarë, të qesë shqiptit, kush është i pa punë, shkoja të jemë balë të metit, e ku të dhe ku ka hafë forësat e punë. Oke. Okay. Faleminderit, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Kemi? Jo, mirë, është larguar, gjithsesi, drejta se cilit, por mos kesh përdoroni. Linjën e telefonit, për Nikolaqin,
sa i përket ti personit që kërkon ndryshimin në kujdes, lutem që të dërgoj një kërkesë në ISSH me qëllim që të përgjigjem zyrtarisht dhe ai të ketë një dokument për ta paraqitur. E di që ke pak vështirë Nikolaj, por gjeti kë aty, nuk e di. Deri te posta për të shkuar formulon një kërkesë mbi shqetësimin që keni dhe drejtoheni tek ISSH-ja në Tiranë tek drejtoria e përgjithshme sigurisë shoqërore që të keni edhe dokumentin zyrtar për çështjen tuaj. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, Plodi. Urdhroni. Po, do të kishte pak për atë mitingun e atit zotnis. Ta quajmë zotni. Po, për çfarë do na çojë ndonjë, do na çojë diku, po folë për mitingun. Urdhë? Do na çojë diku, them, ndonjë përfundim. Për çfarë do flisni? Jo, vetëm thjesht dy fjalë. Po, vazhdo. Ore, për mua thoni se unë kam më të lehtë që të flisni për këto gjëra, kupton se. Po, thjesht dy fjalë. Shumica e atyre që kanë dalë dhe në miting një herë, shumica, me fjalë, kanë shkuar mbas atyre që kanë interesin ta bëjnë atë miting. Një, e dyta, shumica nuk e din, e kupton apo jo, një pjesë që e mirë, nuk e din se çfarë është kushtetuta, e kupton, aq mrapa jemi ne si popull. Sepse Ilirmeta edhe populli e di që Ilirmeta është kthyer bashkë me Monikën, është kthyer në dy njerëzit më të urryer në Shqipëri. Po le të jemi mos duhet të pjesë ata. Ata le të masin veten e tyre me votë, mua nuk më duhet fare kjo pjesë. Dakord, në dakord. E kuptoj. Ne jemi në Shqipëri dhe jemi vend i vogël dhe e njohim njëri tjetrin. Jemi si lagje e një shteti të, por shumica e atyre janë viktimë. E kupton, kështu që shumica e atyre do të ngriheshin që të ikte ai dhe të rrezojnë si kas, t'ia kërkonin presidentit, parit vendin që kjo politik e 90-s mbrapa mos të ekzistojë më. Sepse është ai i parë që ka shkel kurishtutën. Nice. Kështu që ai shumë edhe një pjesë e mirë do, prisin, e kupton që çfarë do të ndodhte me Ilirmetën. Mm. Kështu që Ilirmeta vazhdon, po kjo është lëvizja e radhës e politikës në 90-të. Kaq kisha, kalon okay, mirë. Okej, presim telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Nuk kemi për momentin. Mirë, do të presim edhe pak momente sapo dy linjat e telefonit janë të aksesueshme për qytetarët në këtë komunikim të drejt për drejt ora 7:06 minuta jemi live në Ora News dhe emisionin e përditshëm Ora Juaj edhe për këtë të martë. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje zotëri. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Po. Do uli apo jo, zotëri? Po, ulo, ishte në fiksa fare, ja, fiksa në fare. Nga telefononi? Mirëmëngjes, përshëndetje. Nga telefononi, zotëri? Unë jam nga Lezhë. Urdhroni. Po në jetën e Greqi. Mhm. Pe 30 vjetë. Ka dalë një vendim këtu nga Shqipëria që nifet patente shqiptare në Greqi. Mhm. Edhe të themi realitetin në paradit vizë edhe nga se kishtë një fese në Greqi edhe nga Greqia dhe në makinë time në lëpë së blokën rrugë. Mhm. Me kërkot gjithë dokumentat, jetë gjithë dokumentat, edhe me thot që të zëtëri thot e me kërë patente që jetë të për burgë, thot mu. Pse? Edhe thashë se tri thashë me falë thashë se ka sukur ka dalë një vepim. Thashë se tri thashë vepimi ka dalë të vete për Shqipërinë e për Edi Ramën. Dë gjohë, atë zërin televizorit do t'a ullësh apo t'a mbyllë telefonin? Po. E para, e dyta nuk është, do më thonë, kur thuët... Ty që shëshore ma teper. Ja të ta shpjegoj. Kur, kur thuët për njohjen e lejeve të drejtimit, patentave, pra? Po, po. Kjo nuk është shablon, pra ti ke një patent shqiptare dhe automatikisht njihet. Duhet bëhet konvertimi dhe ju duhet ndiqni procedurat atje. Më kupton? Sepse një patent që... Kam bajtë edhe në shkolla ku është nxjerrë patentet greke. Më tha, nene në kam thanë që kjo patent njihet vetëm për Shqipërinë, tha. Jo për në Greqi, tha, arrejt më adet po shqit në Europë. Dakor, se di. Ne kemi edhe shokë që janë me Helenin, janë me trafikun, me shëkullimin. Nuk shkone e punë, tha. Okay. Në që të bëhet kjo zgjidhje? Se di, nuk e kam ide, nuk e kam si informacion. Po mirë, nga kush mund të pyesën që mund të sqaroj? Nuk e di, se kam si informacion. Ju faleminderit zotëri, ju uroj një ditë të mbarë. Unë e thash përgjigjen time sa i përket kësaj, pra s'mund të jemi, s'mund ta kemi lejen e drejtimit ashtu siç e kemi tani, menjëherë u tha lajmi që njihen patentat për në Greqi dhe ne me këtë patent që kemi, pra duhet bërë, duhet janë disa rregulla që duhen respektuar, janë disa pika. Bëhet dhe konvertimi pastaj që të njëhet leje e drejtimit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Po. Jam një qytetar në Balsh. Po.
ka që nga muaj shtator, që nga muaj shtator, balshi nuk ka hartograf, do me thënë hipoteka nuk ka hartograf. Janë bërë dokumentat. Që për shtatorit? Po ka më flasë në emër të shumë qytetarëve të tjerë, hipoteka i ka pranuar, janë paguar e legët, ta që i biznese duhet të zhvillohen. Tek titëri shumë kam një biznes për të zhvilluar, dhe nuk më bëhet hipoteka. Janë të gjitha dokumentat vetëm një firme hartografik. Kam vajtër në prefektur, të gjitha ato, dalë kur të bëjnë dhe ato konkurset, ku dihën që janë ato. Ta një kërë shqetsin, jo vetëm jemi, këndi, po e shumë qytetarëve, bile dje i isha hipotek, bashkë me njësa qytetarë të tjerë, edhe aji da priti njëra, aji zyrtari hipoteks. Po. Po nuk ka hartograf. Do me thejë që ka një hartograf, nuk ka alë ka për të firbosur këto dokumentat tonë. Ja, 2% në shqesi, falim deri, në balë shumë? Balë shumë, ma merë gjatë e jamë, ndonë numër e telefonit? Po jepe. 062. Po. 46. Mhm. 22. Mhm. 88. 88. Falim deri, zotri. Gjithmirat, të gjithë shtetas që shqiptarë që jetojnë legalisht në Greqi mund të konvertojnë lejen shqiptare të drejtimit në leje greke, vetëm duke dorëzuar atë bashkë me një kërkesë pranë drejtorive të transportit në qytetet e tyre të banimit në shtetin grek, si dhe me një raport mjekësor i cili vërteton se janë të aftë fizikisht të drejtojnë një mjet motorik. Pra mos pretendoni që si që mbani patentën në portofol apo nuk e di ndonjë send tjetër, ty njihet patenta. Duhet bëni edhe disa procedura ose ç kuptim do kishte pastaj. Alo, përshëndetje. Informoni më shumë. Alo, mirëmëngjes. Dëgjoj, do të thoj për atë patentën që pyetje një para folsi. Sepse unë ndjek shumë rrugën gjithë, ajo patenta jona ke shkon qoftë shkoj unë si turist apo si po si apo pra thashë edhe tani me makinën time, jo me makinën që ka e me targa greke. Po pra, nëse është në se ai jeton atje. Nëse jeton atje sapo si Arova, pra duhet shkoj tek drejtoria e transportit rrugor në qytetin ku banon. Nëse shkon ti ose un greqinë. Bëjmë konvertimin për katës edhe nuk ke nevojë me nxjerr patentën greke, por ke patentën tatë. Jo greke, nuk ke nevojë të nxjerrësh patentën ndërkombëtare, jo greke. Ah, bravo. Po pra, po, tani njerëzit duhet të informonin çik vetë, mos presin çdo gjë t'ju vi kështu llokum ose s'ka kuptim pastaj. Ndërsa kur janë aty rezidentë dhe janë të rregullt. Ajo është makinë me targa greke. Duhet kupton edhe ai patjetër që duhet të bjerë patentën greke. Po pra po, po procedura është më thjesht edhe në bazë të kësaj leje së drejtimit shqiptare, thjesht kon tek drejtoria e transportit atje dhe me një procedurë fare të thjesht bëhet konvertimi aty, e kupton? Jo, që ta kuptoj se sa ka ndalë vendimi. Vendimi është po nëse nxjerr patentën ndërkombëtare, po pikërisht pra, ashtu si kundër ka qenë dikur për... Po pra po. Edhe do kthehesh. Po pra po. Ndërsa për ata atje, edhe për rezidentët atje, janë thjeshtëzuar procedurat për konvertimin e lejes shqiptare në greke. Mi afton që është drejtoria e transportit rrugor. Këtë gjahë është aja, po nuk është ka që kullaj, si që thot e i që ka ndalë vendimi që patentët tona njithën atje. Ato njithën patentët tona për makinën për makinën me targë shqiptare, po, pikrish, jo për makinën me targë greke. Normal, sepse jemi në lëvizjen e lirë të Schengeni. Faleminderit zotëri. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Mirë. Dëgjoj, jam ajo bëna e papet Marika e që telefonove me data 27. Do këta ju e këne dhe në që përgjigje për unë të kam dhe gjithë. Si këne e mërëzoj? Sultane Tomja. Edhe njerë, Sultane. Sultane Tomja, po. Sultane. Po. Kur keni telefonuar ju, çfarë problemi keni një? Me datën për legalizimin para. Që erdhën bën matje. Nuk e kemi akoma një përgjigje. Okej, okay, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Çështja e legalizimit janë shumë specifike, kështu që duhet interesoni dhe vetë her pas herë atje sepse duhet njeheni edhe me problematikat që ka. Prona e çfarë lloji qoftë, tokë apo objekt. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes, zotri. Jam shtetar nga Fieri dhe kam folu para të kosh me ty për përgjigje rrasë e letës që kam bërë për pensionin të isë sheja. E më se do i interesojë. Si e kemër? Këmle Duka. Këmle Mistar Duka. Edhe e qëfar... Telefon para të ditës më të për qëfar kërkese e ke bërë? Skënder, në? Kam bërë të kërkese për pensionin të plot. Kam punuar teste fizit dhe kam telefonuar me ty më se do i interesojë do t'ja përgjigje. Jo, nuk e kam. Ma thuaj edhe një problemi se po flasë me zotin e mini tani. Para një muaj ca fola me ty që të bëj një letër të ishte sheja për ankesën time për pensionin që kam punuar në testin e Fierit. Po, për çfarë ankesë? Nuk je dakord me
Jo, nuk është dakord në të kuptim se kam punuar kaq vite 37 dhe me turë dhe kërkoja pension të plot, jo të reduktor, dhe më thatë bëjt letrën për të kërkuar të drejtën. Dhe para një muesh e bëra letrën dhe para sa ditës fola me juve që do interesohemi për përgjigjen e letrës. Se s'ka marrë për pak ditë më thuhet. Vjen përgjigja, po. Faleminderit. Faleminderit, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Okej, kam mbyllur. Nuk ka pritur shumë gjatë, gjithsesi telefonatat janë të shkurtra në minutazh. Kështu që jutem dëgjoj shumë zëra në korridor ose i flisni dikujt që mos se jemi në punë, thoni ose nuk e di se çfarë do bëj. 04-2344-720-069-670-24 janë numrat e telefonit me të cilin mund të bëhemi pjesë e programit edhe për ditën e sotme. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam interesuar për të vite punë që kam punu në ndërmarë në Gjellëgji, Gjedezi, Tiran, Ekspedita, Bovil. Kam bërë gjitha të kërkime dhe nuk më japin përgjigje. Dokumentat ndodhen lundër pasi gjithë shokët e mi që kam qenë në ilis pages dhe në një regjistër kanë marë pension, kurse mu nuk më dalin të vite punë. Po si shpjegohet që kolegëve ju dalin dhe ju jo? Lene që i Kukës atje se nga Kukës ju telefonin, Kukës është një zyrën e patin atë zyrën atë një... Si e keni emrin ju? Ja pas një përgjigje fare. Si e keni emrin? Selim Zyberaj. Zyberaj po Ziberaj? Zyberaj. Me y, si ylli, Zyberaj. Po, Zyberaj. Okej, okay, Selim do pyesim. Faleminderit për telefonatën. Kemi tjetër? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Po. Mirë, mirë. Ju përshëndes për atë manifestimin e djeshëm që e përfaqësuar, domethënë me televizionin shumë bukur. Si thotë edhe po një fjalë për dhe nuk e ra presidentin. Çdo gjë që ndron. Ka dhe tha që 10% di popullit, se 90% tjera nuk i di. Do në i di akoma më të edhe. Preku se të tush vëllëmi gishtin plaga tje kur në dhe. Edhe është për të falenderu në janë. Po është problemi ku shë thot. E një ka qenë pjesë dhe është pjesë e klanë. Ne e kemi përfundu se ata që... Në gjithësi kush, aji që të regon, po them kod, një krasim që s'ka lidhje, po aji që të regon vrasësin s'ka rësi se kush është, dhe qëfar përfajson? Jo, nuk ka rënsi në këta, se aji shpë, i kemi dhënë mandatin e presidentit. Dakor, për bëndë e për thëmë. Se këto do t'i ikin gjithë. Pa tjetër, sigurisht. Me kreministëve, me qianës në psike. Ishte e bukur, nështë do t'ishte në gojën e ati mëjësijut. Presidentit ishë presidentit, si me atë bablëklëgën me vetë. Të regonëtën më shumë besim popull. Do t'ishte mirë që të kishim një president vërtet zgjedhur nga populli. Qartë. Ju uroj për... Faleminderit. Faleminderit, zotëri, gjithë mirat. Presim telefonues tjetër. Po. Alo. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Ore, do të bëjmë pyetje unë. Keni gjë jurista dhe aty që marrin vesh nga këto ligjet e surin shoqërore? Për që fa të duhe, zotëri? Unë kam kontakt drejt për drejt me zotin Emini. Gjata, nëse unë pata gruan në kemb. Nga telefonu, zotëri? Telefonu nga Lushnja, nga mërtisi i Lushnjës. Nga Lushnja, po? Pata gruan në kempën dhe ka prej 2 vjetës që një në marë kemb. Dhe tani kam që nga tetori vitit kaluar, ma kanë hequr. Pse? Se asë se marë veshtë. Po një shpjegim duhet ja u japin, zotëri, kur keri përë? Një shpjegim japin këtë lë shpjegim jetë. Cilin? Që, do më thënë, njëri të gjithë që nga sigurimet e fjerit, që ke mjullë vitit e sigurimet nga vitin nësa 3-2006. Pasa ke mjullë, ke mjullë situacion prapë nga vitit 2016 dhe 2017 dole në kempë. Një kaqë. Vetëm ka domin, vetëm kaq, as që tjetër. Përgjigje pa kuptim. Kur ajo është luvon me veshka, me nga veshka, nga krasot e mi, me kiste. A është kandidatet për dializë, dhe i thanë në kempin e për ora, ti që e kandidatet për dializë, ke filluar të? Jo, akumas ka që qërë
doktoresha ka shtënë lushtin së ta. Mhm. Si ka e më bëshë? Erdi fundi, pasë na ja hoqën këndin. Kur e ka në ishën sa po bon? Asgjë, por ishqyta, nuska ma fi lache asgjë, që thë lache dhe saj shkojnë në 3-400.000 lek në mujt, nuk kam lek të matë, në po dritë. Dhe fosë shenja me jura. Tani ka në ishën për arsye shëndetësora, apo ligjore? Si për arsye shëndetësore. Po pra, do më thënë, nuk plëson kushtet për sa i përket diagnozave që ka? Ja, vetëm ka që nuk tonë gjë që ti, do më thënë, përgjigje sot që ti e së murë, të takon këndi, por ja kaq. Si, por, vazhdoj atë pjesën por, së shumë rësishme, por? Nuk si atëm përgjigje, vetëm kërka që më sa. Më përmëndë pak vitin 1994, më duke, si që lidhje kishtë? Nga nëse, i kam vëllë sigurin me tu, nga nëse 3-2006, dhe? Gëruas. Dhe, po? Dhe pastaj, kam vëllë prapën në 2016, dhe në 2017 kam talë në kemp, gruja, kur e trajtoj së mundjen. Trajtoj së mundjen, ajo, dhe shi që... Po fundë këtu e vajtë të këtu resha të ati që në me kishtë, dhe në me zëtë mi, dhe të kurre. Tani, unë prapë nuk po kuptoj pëse, sepse ndërkohë që unë po flasë me ju, po më shkruan dhe Zotë Jemini, dhe po më thotë që nuk kam unë si kështu, thotë, jo, ati është një komision, da ju, ose ju nuk jeni shumë i qartë, ose s'di së të thëmë. Si? Po që komisioni që ati, unë se ti në është komisioni. Ka një komision atë të kempi e prorë, zotëri, që analizon shdo rrasë. Nda ju po të themë që, në momenti që ju informuan që nuk do jeni më pjesë e pagesës e kësaj natyre, cila ishte përgjigje që ju dhanë, pëse ju kanë heshu nga kempi? Që është që e nuk e këthin, përgjigje që është, që kemi një situacionet, që nga këj vit dhe në këj vit, në nga këj vit, këtë vit, edhe asgjë tjetër. Po të kempi e prorë, që fa ju kanë thënë? Po të kempi e prorë, përgjigje kempi të prorë. Përgjigje kempi të prorë është kjo? E po, kjo që kempi të prorë. Për kuptoj, si e ka emrin bashkëshordja? Gjaneta Seferi. Prej sa vitesh trajtoj me kemp? Prej 2 vitesh. 2 vitesh, ka marë. Mesi, do bëtën, kempin në ilacit, gjitha ilacit ka marë për 3 vjetësh ajo. Do bëtën, që në 2016, do bëtën, jenë drejtuar në... Dhe gjo, këtë përgjigjen, po merem shumë se të përmë shumë dhe Zotë Jemini, po, këtë përgjigjen që keni marë, largohë pak nga televizorës e radio, nuk e di që farë ke ule se interferon, të lurën. Këtë përgjigja, e keni atë përpara, e keni marë me shkrim, apo gojarisht? Me shkrim, po e kam anë nga Roma, nuk e kam këmë vele. Êshtë shumë gjatë përgjigja? Vetëm ata talizosë. Po emri babaj të Zhanetës, si është, zotëri? Hekuran. Jo, nuk ka gjë. Po e përcjel zotit e mini, sepse më kërkoj emrin. Me e ndetë. Nuk më duhet, jo. Êshtë shumë gjatë letra? Jo, është shumë gjatë, jo. Shumë gjatë ka e dëfjallë. Oke, letëzoj pak. Ja, përcjel një shumë gjatë, se e shumë gjatë. Dëfjallë ishe, nuk është shumë gjatë. Pak shpejt, lutem. Zotri. Alo. Alo, jeni aty apo keni ikur, zotri? Ja, një sekund, janë të në ashtu. Po pak shpejt, lutem, se nuk jemi në kafe, të lutem. Kërkojmë në kuptime dhe të kjo pjesë. Ja. Në vend që të numri datës 401, datë 30 i 10... Po lëri këto, s'ka problem. Në mirë, dakot, lëshë plëtësoni kushtet për të fitua të adot për invaliditetit. S'ka problem. Të dhe nga data 1 i 10, 2019, dhe nda kaj, asje, pa plëtësua asje. Zotri, do lezoni apo jo? Po e s'po lezoni do t'u poshtu, në vëthejnë qënë fjallë që të ta nuk shkun... Po dil të thelbi, pra dil të thelbi, se zjatëm shumë, të lutëm, se po presin të tjerët. Po presin tjerët, po të një unë... Në falë, ë? Se pëse vëni nga së mund, jep diagnozën e së mundis të ua, jo? Në? A zhe tjerë, këshëllojt një eksim, këshillë e mjekësore për reaftësimin, i drejtoni pakut. Dhe nëse qa, unë,
Nga kjo s'kuptova asgjë. Gjithsesi, do marrësh përgjigjen në momentin e dytë. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Ndjes që zgjatën, por meqense po më pyeset edhe zoti më një herë pas here për këtë rast. Mirëmëngjes zonj. Po e ke kafe? Nuk kam kafe sot. Po pse më vjen të ta? E po tani. Dëgjoj. Ha. Ama nëse ta kap me politikë. Po të lutem do të, po se jo të ta. Ha. Sa duhet politika me mos? Po çfarë duhet pra, po ku ti thua? Po sa duhet politika për ata politika? Si buri nëna. Hm. A të zëllin televizorit ti e di që du t'a ullësh, ha? Apo jo? Po e kam ullu fare, po për kompende. Jo, se ke ullu fare. E po, kokën ti me ziti, po. Nuk e ke ullu, po, ha, tani. Ullu ta, ja me kam ullu. Mm. Ullë e zonjë, ullë tani, se dojnë pjullë telefonin. E ullu, ha, pra. O këto di, po di gjoj në këto titra, për këta të përflik. O zonjë, po ullu e zëllin televizorit, du se largohu tani nga ati. O e ke ullu, po dëgjojnë dy zëra, o zonjë, si e ke ullu tani? Kam njeri. Ua, po pra dy zëra, po dëgjoj zëri jot dhe zëri jot prap, po pak i ndryshuar në televizor. E kushtoj dhe unë e dëgjoj në telefon. Jepi, pa, qëfar kishe? Po mire, 7% më zdukun ka për në reka. Cilët? 7% më që kërkojnë para. Hë. Po për në pesjati, se duk me dojnë, në kapën të shkuri. Normal. Do të ujapin pesjati, do të ujapin shtesë pesjati. Ah, shtesë, asjet. Ne kuptoj. Pasaj të janë pasë që plasi për politikë. Të marri në bashkima e dra. Se bashkipit a të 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 ua dhe të të. Edhe ua për të të të. Nuk jam për politikë në këtu zonjë. Ska më sitja unë dërpres telefonata. Po jo, po jo pra jo. 2-3 telefonata që kanë qënë për këshu. Edhe do të rëroni që kësa. E do të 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 Falemderi, zërë. Mirë të bëfë të në të katurë, është të betë të mira. Je t'javi paparë, kam respekt. Nuk e ti më shio, kur e ti ka për dhe tina. E, po pije, pra, shio e deri në pikën e fundit. Vërë të ti kam, apo e shikoj që nuk e kja të pizantin. E, po se kam, më kalë në këshu sot, pa. Urë, të pika, ma të fagoja. Me rëzëve të këta njërës. Njëri bje gorshës, tjetëri bje pak gorshës. Leti bje, po hëse, duhet edhe pak gorshë që të forcohet gjoja, apo jo? Mirë se vrejme në smitur, është dhe ty dhe këta pituaj. Të përqafoj. E rëllë të pusë forcë, da darkë. Publicitet këthemi në pjesën e tretë emisionit. Jemi në këtyrë në pjesën e tretë emisionit, ora juaj dhe për sot, nërkoj këthemi përgjigje zotëris nga Lushen, Mosgaboj, po, për bashkëshortën për ndërprerjen e kempit, dhe më thosë zotë jemini që jemi në kushtet e atyre personave që duhet të trajtohen me pension të aftësis u kufizuar, sepse duhet këtë pasur probleme me periudat e sigurimit. Zotëria me njëherë të marrë fletën e re të drejtimit për komisionin dhe të paraqitet në zyrën e shërbimeve sociale të bashkisë kundër të tjera, të paraqes edhe letën e përgjigjes që nuk merr pension invaliditeti nga data 31 dhjetor 2019. Për më shumë shpjegime, të marrë kontakt me mjekun e sigurimeve shoqërore, Agjencia Lushnjë. Më thot zoti Emini, pra shkoni tek shërbimi social në bashki. Zotëri, për rastin e bashkëshortës tuaj. Shumë faleminderit zoti Emini. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Më interesu për një person për që të ishëm zotë në mini. Në telefononi, zotëri? Për në Tiranë. Mm. Diku para tërmetit të së gjashtë në dorë. Dhe ose mund të kërëton për gjithë, ose se të më marron. Në person e kërë qënë me të pension, është prejtu me pension, edhe në punë, audite ka agallu, edhe në masë në vlita, por kam do në vlimin, i kam thonë që s'ke asë që ditë punë, në po që vitet e punë si ka të nxjerë në gjithë, një të ka tre vite ke punë, një po i ka nxjerë ditë punë, po i të përë që shka tre viteve, po nuk i ka të mund 15 vite, për para tre viteve. Nëse nuk ka 15 vite, nuk përfiton pension. Jo, ligji për 15 vite ka dalë vite 15, ishka timi 15. Edhe? Nëse a i ka pas më para. Kështu që, po deshe, të një të një një shari. Okej, edhe ju presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Në 04-234-4720, me qësë është lërguar, dhe 069-670-24, mund bëni pjesë e emisionit edhe për në ditën e sotme, kemi dhe shumë minuta në dispozicion, më shumë se një orë, ora 7:30,
e 2 deri në orën 8:55 do të qëndrojmë së bashku në komunikim me ju për çdo problem apo shqetësim që keni. Ne jemi këtu së bashku me gazetarët tanë të emisionit Investigativ Boom që vjen çdo mbrëmje në orën 19 në Radio Televizionin Ora në kanalin numër 44. Faleminderit. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesje, përshëndetje, zotë i Kloti. Përshëndetje. Je i mrekullueshëm. Faleminderit. I përshëndes gjithë ato që janë si puna jote dhe zotë i Tjemili. Shumë faleminderit. Me shumë respekt të dashuri i një gjoj për gjithjet e tija, pa varsisht se unë se njohë se kusha. Ndërsa tjetërën e kam, rohtë Amerika, shpresa është të Amerika, poshtë klasa politike 30 vjeqare. Po. Do të kisha shku dhe zdo isha këthy në shpi, po të ishte nevoja do të rrisha në tubimin e presidentit Republikës. Por? Si kur vetë një herë ta kisha një gjuhë, që kur u zhdu këtësari i krabës, vetën ta kishtë diskutu aj, apo në linë klasën politiket tonën se që bëha thesari i shtetit. Plus ashtu edhe banka shtetit, se po muna antibie sa ma shkurt. Ale, sa gjana të tjera janë do të 30 vjetë dhe po vazhdojnë të bëhen orë sekundë. Jam tepër i pak në që unë këtë dhëmë. Okay. Vetën nga pa drejtësit që banë. Do t'i lutësha kryeministri të Republikës, se një kryeministrë është mund të qofë gjdo biru që gjdo kanal. Por do t'i lutësha, jo ka që besim të malë në bashkite e rrëtëve. Bashkite rrëtëve janë kancëri i këti veni, kancëri i këti popli. Janë pa drejtësia këti veni. Janë te për i pak naqë unë këtë ven. Me falë, kërkoj falje ndajteje ndaj stacionit tuj. Sepse të vete projnë nga e helë, po i ndinjota ndaj horove, na dideron t'jemi kaq bezdishëm. Okay. Zoti trujt ty ato që punojnë mirë. Shumë faleminderit. Ditë të mbarë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Jam një ish policë nga Korça. Po. Kam verë... Për 3 muaj si kam plasuar statusin e ushtarakut, dhe tani punoj në shërbimin zjarfikës. Po në shërbimin zjarfikës, rroga është me ullës e në policie shtetë. Po? Ndikon kjo në pensioni parakoshëm që mund të marrë? Atëherë, edhe njërë. Ju, sa vite keni në polici? Pa 3 muaj, kam 15 vjetë. Dhe kur dilin pension parakoshëm? Urdo? Kur dilin pension parakoshëm? Pensionin e parakoshëm e në moshën 27 vjetë. Dhe pyetja juaj cila është tani? Do më thënë që në shërbimi zjarfikës rroga është me ullit, a ndikon në pensionin parakoshëm kjo... Pra, deri në cili vit keni punuar në shërbimin policor? Ska rëmëse viti, janë vite, kam punuar 14 vjetë e 10 muaj. Okay. Për 2 muaj se plosova statusin, që ashtë po e bëjnë në shërbimi zjarfikës. Mirë, mbytë telefonit dhe prit përgjigje për 2 minuta. Dakord? Zotëri? E fiku, sa shpet, siguri kështë me lek, me oferte ke pasur. Si pas legislacionit sigurime shoqërore deri në vitin 2005, periuda minimale sigurimit për efekt pensioni ishte 20 vjetë. Pas vitin 2005, në respekt të konventës ndërkombëtare sigurime shoqërore të ratifikuar, periuda minimale sigurimit është bërë 15 vite, po pa tjetër, pra ndaj thash, po ki, më duke se zotëria pak më herët, tha që nuk i plotëson të 15 vite, ndaj thash që nëse nuk janë 15 vite nuk përfiton. Por, po, e sakt, falim deri, zotë Emini. Presim telefonatën tjetër,
Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Flisni, ju lutem, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, nga telefononi? Flasim nga Elbasani. Elbasani, urdhro. Po. Kemi fut letrat për legalizim në një banese në qynë 2004. Po. Flisni, zonjë. Kanar, disa herë, kam bërmatjet. Mhm. Dhe kemi 7 muaj që presim, do vim sot, do vim nesër. 7 muaj? Po s'paske... Jemi në lagjen Skënderbej. S'paske një shumë, zonjë, 7 muaj kam përshtymin që është që procedurës. Si, në emër të kujtë është bërë... Dokumentat janë bërë që në 2004-ën. Aha, që 2004-ën. Në emër të kujtë është bërë aplikimi, zonjë? Agron Idris Lami. Lami? Lami, Agron Idris Lami. Në kuptova. Të përshëndet, zonjë, faleminderit, presim telefonat tjetër, kemi? Alo, përshëndetje? Po. Jam nga Korça. Urdhro. Jemi siguruar të 2007 dhe kemi mandatet e arkivimit. Më kupton këtë ditë? Po, po, të dëgjoj, jeni siguruar të 2007, po? Po, dhe nuk na i njojnë në sigurimet. Pse? I kemi me mandate me gjiprezat firmosur. Mos ki problem fare se i këtë njohra, i keme mandat. Po, me mandat. Mos ki problem fare. Po, të tretojme, bajtë në sigurime, nuk na i njojnë. Të njojnë, të njojnë, pa tjetër, si s'ta njojnë, e keme mandat, zotëri. Kur dilin pension ju? Unë dalë në motë, po groja doli, po ka qënë qeshori, kërkuam në pashtë malikë. Si, do më thënë, doli në pension dhe nuk ja njojnë vitet që kështë e paguar vetë? Po, po, nuk ja njojnë. Pase kërkova dhe vitin temë, nuk e. Po, si nuk ja njojnë? Si nuk ja njojnë, si thanë? Nuk njojnë, nuk ja ndërdo parat në bankë, thanë. Të drejtuam postës, posta ta nuk njojnë, ka të vetë kjo putanë. Po, si kishit edhe mandatë? Po, kemi mandat, i kemi mandat, e fotokopje, e të tëra i kemi. Si mund, ku të mund të drejtojme, Ljoti? Njëse do pjusë unë, po dëgjo, si e ka imi bashkëshordja? Vajde, Karafi, Qoçka. Edhe njërë, Vajde? Po, Vajde, Karafi, Qoçka. Qoçka? Po, Qoçka. Më duke të qudishu, mos kanë të i problem tjetër, ore? Gjore, ja, këtë po të vdek, edhe i mërim Vezir Veli Qoçka, i 2007-ës nuk deli, kemi dorëzuar në 2008-ën, i kemi dhe mandatet. Mhm. Ja, 7 temë në klotit. Kur ka dalë në pension? Ata nuk janë derë në parat, tota jo, janë vizur parat, nuk janë derë. Në bankë. Mhm. Në atëra shu i bëjmë dhe postë të bimi. I keri mandatet, dhe? Po, i kemi mandatet, po si. Dhe përgjigje atyre është që... Jo, nuk janë derdhur parat, do të sigurimet shoqërore në Korçë. Më kam pritur kaq mirë ata se nuk e merr me mend, po shëndet. Jo. Ju vetëm aty jeni drejtuar, a? Po, vetëm aty ku drejtohemi ti, edhe postë, si ta marrin na lidhje me atë personin që ishte në postë. Po i kosa ku të njohun ty ta se çfarë ke bërë ti tha. Po jam me mandatet. Shumë e çuditshme. Gjithsesi po pres një seri edhe nga zoti Emini ndiqë emisionin, zotri. Faleminderit. Edhe juve, ditë mbarë, presim telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje, zonjë. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Jo. Si jo? Duhet të flasi Klodin. Po, Klodin, po fletë, po. Alo. E mbyllim. Ja. E mbyllim, s'ka kuptim. Nuk ka gjë, mos më mirë mos kemi se sa të flasim me veten, por për zotrin që kishte kaluar nga policë në shërbimin zjarfikës, pa tjetër që rroga ndikon në madhësinë e pensionit parakoshëm, si pas ligjit 10.142/2009, në rastin konkret, përfitimi do të logaritet bazuar në pagën mesatare si pas periudave të sigurimit. Faleminderit. Edhe një zotë Jemini, presim telefonat tjetër, e kemi. Përshëndetje. Lo. Mirëmëngjes. Mëngjes, zotë Klodi. Urdhëroni. Jam një nastar pensionist nga Patosi. Nga Patosi, po. Po. Kanë filluar me demek shteti ose qeveria e mirë, e bukur shumë, për të dhënë ato shtesat e pensioneve. A. Këta kanë filluar nga të vdekurit që kanë me 10 vjetë që kanë vdekur. Neve shë që jemi gjallë. A do t'i gjizojnë valë të i marim, do në virata. Po kush ta që po i filluar nga të vdekurit? Po, pra, po, ne kemi shokta që kanë dhe nga 10 vjetë para, dhe lisa gjithë molli nga zeta juaj. Po, pra, po... Ata e ma gjojmë, le lezojmë ne. Po, nuk janë të vdekur, ata thjesht janë më dhejt se ju. Po, për zotin po, të një neve do të ma të vjem që të katër që kanë vdekur.
Çuditshme. Janë të vdekur, zoti Gloti, me ndërgjegje po flasim. Dalin emrat atyre të vdekurit. Më dëgjove? Dëgjova, dëgjova. Tani, a mund të marrë një përgjigje dikujt, a që vemi anë po, nuk... Ja do t'a japun përgjigje që mos shkosh as gjukundi. Ti e në kushtet të profitimit të këti të rritjes po, pra, një përgjigje. Po, atërë, mosu shqetso, mosu shqetso e kuptoj pritjen dhe durimin, po, ose mësak pa durimin, po, por listat janë akoma në përpunim dhe vjojnë që dalin her pasere. Dhe ajo që do ndodhë me rastin tuaj dhe gjithë të tjerve të cilët janë vonuar pak për të marrë pagën. Dhe i ka vdekur deli emri i tia. Më morën për të më pyetur apo për të kërkuar llogari? Urdha. Atëherë. Do po të po do të dëgjoj dhe të respektoj. Po pra. Dhe ajo që po themu që momentin që po, po, emri juaj do të publikohet në listat e ISSH-s, ti do marrësh po, pagesën që prej momentin që është miratuar ligji. Kjo është pak por e sigurt. Tani se sa po, do të zgjas kjo nuk mund ta them, ë. Listat. Po, listat përdisohen çdo ditë, por kam përshtypjen që nuk do zgjas shumë kohë. Mirë, faleminderit. Për kuptimin. Gjithë mira dhe juve. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. O ylli i emisionit. O, të bosha kurban. Sot jam shumë ndryshe. Ashtu ë? Po, po. Dhe jo, vetëm una për posedimin e dokumentit, unë ja kam bërë ankimin në ishtë ministrisë të brëndshëm, e lektoris, më ka dhenë të drejten që posedon, a i nuk posedon me dokumentat të regull, ta. Si sa qëri gjashtë edhe në bas dokumentave, jenë shumë në regull, Klod. Po prandaj, po prej, për të edhe se ere, kam të anaj, kam bërë, të edhe, 5 aplikime, 5 falsifikime. Nuk flas kot, po flas ta mam, gjën e duhur. Prandaj, a prej, sa të, se të ashtë ere një muaj, ere një muaj e gjysim, unë jam këtu, edhe duhet që të më gjenë në vëndin se ku do shkoj. Se këtu nuk rihet ku jam unë, se jam e lakështirë në Bodrum. Edhe kam paguar 170.000 lekë, kam paguar bashkia, kuptohet. Edhe tashi në fund fare, erën e pa në vëndin, edhe e saktuar 120.000. A sa e zonjë, dhe nëse për sot 2-3 muaj. Për me Klodun, këse kërkoj, edhe të drejtën time, që i kam me dokumenta, nuk i kam asë me fjalë, asë i kam de facto. Po, po, e kuptoj. Po të bërshakërbat. Të përshëndes, presin telefonat tjetër, alo, përshëndetim, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Alo, po, mirëmëngjes. Du për të në pysh atë jeminin, për, kër kam punu vajzën, kam dy data fillimit punës. Dhe njënën e kam në 7-ër, tjetërën e kam në 10-ërë. Por, unë, kur mora një vërtetin, ma lënë atë të 7-orit dhe ma lënë të 10-orit. Si mund të veprej? Ja të pyesim, zonjë, se si qëndronë kjo. Qështjet e të këtë përgjigje dhe ju. Dakor? Faleminderit, zonjë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mi më gjestë. Po. Unë duha të bëj një pyetje, Klodi. Pa tjetër. Të kam të gjuar të që thua që mund të marrë pensionin e bashkëshortit të plotë? Jo, të përgjusmuar, 50%. A, faleminderit. Kam edhe një gjithë jetë këtu të Aluizmit, në gjënë 2006, një shtesë kam... Nga Tirana jeni u zonjë? Pa po, në Tirana, flasim nga Tirana. Gjënë 2006, një shtesë do me kemi, jo sot, jo jemi proces, legalizimi, jo jemi këshu... Asë një erë nuk marim një përgjigje të sakt, të më thënë. Në emër të kujtë është të aplikimi në dosje? Në Petrit Cela. Kur keni aplikuar ju, zoj? Që në 2006-ën. Oke, falem deri, zoj. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Glori, jemi qytetar nga Pushqyja. Po, po, s'lejohet telefonin makina, po jo? E? Nuk lejo e telefonin makin. Po, jo s'pa esu, për tu kam nalu një qeptu në makin, jem, nuk pa esu. Po normal, se të parë. Desha të sem, desha të thoja mërburë dhe otë. Këtu në fushqyri mërburë, a mund qësh një televizor të ashojnë? Jena bosin kam të arë mërburë dhe... E mërdo? Të qoj televizor në fushqyri?
Jo, çon një gazetar u shikoni atë çabot në qytetin e Fushkruajs me këto makina, me këtë parking, me këtë qendrën e Fushkruajs më vura. Aty kur isha un para disa muajsh ishte shumë rrëmuj, çfarë po bëhet aty po rehabilitohet? Çfarë po bëhet më vura? A ka shtet më vura? Bëhet në gjë apo në njerëz për fëmijët tonë që shkojnë në shkollë më vura? Një më thënë, ke frikë më vura? Un punoj në Tiranë faktikisht me një firmë Tiranë dhe kthehem darkun marrë shtëpi, nuk më merr mall me anë shtëpi më vura. Do një orë futem në Fushkruaj me ardh. Një papërgjeshmëri e madhe policia. Autobusat në qendër aty. Ajo unaza Fushkruajsa ne njëri ditë nuk kalon me traktor më burrë, më të kish bësh një edhe në Kandahar nuk është siç bëhet Fushkruaj më burrë. Mhm. Si është përkaqje, na që dëgjoj shpesh këtu në makinë duhet sa njëri ditë. Nisë ta autobusin nga qendra Fushkruaj do na lë 7 herë deri kur dalë gjatë. Të nxjet jetën me dalë deri në Tiranë. 7 herë deri kur vjen në Tiranë kanë lë 200 herë. Nuk ka një bashkia t'i vej që autobusit t'i vej Allah dhe ralesh këtu dhe kaq marrë. Dje që përshamë lidhe njerëzit hyp në autobus do një orë marrë një orë. Nuk e di. Pa tjetër do kemi një më tjetër. Ashtë shqetësim shumë i malë për ne qytetarët e Fushkruajs. Pa tjetër, pa tjetër. Madje falenderoj që i bot publike një datë me ne. Në gjithë mira do kemi një mendje. Para se të presin telefonat. Por zotëri nga Korça. Mos gaboj po, nga Korça ishte. Që ka paguar kontribute dhe nuk janë derdhur në llogaritë e sigurimeve shoqërore, por ka mandatet e postës, i lutem thot, zoti Bini, që edhe një herë të paraqitet në sigurimet shoqërore së bashku me mandatet. Problemi është i njohur, madi është i denoncuar në emisionet investigative. Nëse ka mandatet të derdhjes në post, Drejtoria e Sigurimeve Korç është porositur që të zgjidhë problemin për personin dhe të ndjekë arkëtimin e lekëve në postën shqiptare si organizata përgjegjëse për veprimet e punojësve të saj. Pra, pavarësisht asaj që ju tha që më kam pritur mirë në Korçë, në sigurime dhe shumë mirë kam bërë, sepse është e rëndësishme, e kanë detyrim ligjor që t'ia zgjidhin këtë problem. Dhe nëse i keni mandatet e rregullta të pagesës së kontributeve, shkoni sërish sot, i tregoni që keni komunikuar dhe me ne dhe me sigurimet shoqërore për problemin dhe i vini në dieni që janë detyruar që ta zgjidhin ata problemin, sepse keni mandatet. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Ka telefonat? Flisni, ju lutem, përshëndetje. Alo? Është një telefonat në linje, po dy? E mbyllim njërën? Një, banus në e sheka këtë di. Po, përshëndetje. Më datën një qeshor, më ka rënë tërmeti më këtu. Ska rënë vetëm ty, jo. E po mima, edhe më ka bërë shumë dëme. Po, në banes, o? Urdo? Në banes ka bërdome. Po, po janë nga fshati e sekës, qazis. Po? Më ka arru në nxineri, më ka nëzirë shpinë jashtë përdorimit. Jo. Urdo? Nuk ta ka nëzirë shpinë jashtë, do më thonë shpia doli jashtë përdorimit nga tërmeti dhe aji ka thonë që është e pabanueshme. Po, po. Po. Aha. Edhe gjenë më sotë, mos më ka dhe në asë një përgjigje. Ke marrë një dokument që lidet me një kompensim të mund që me ndërhyrje nuk e di unë se qëfarë. Po, së në ka dhe në gjenë e si klodi në që rëndë më... Po jo, duhet shkoni, zotëri, shkoni sot aty, ku ka ardhërën e parë dhe mereni me dokument, sepse kështu ndryshe nuk quat pastaj. Po, regull, po, ka më si të më dërgojnë dhe në i gazetar? Po, merë këtë dokumenti një pastaj. E mirë, mirë, Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Adri. Si jeni, Plodi, mirë? Mirë, mirë. Kam një nga tre që me punë në pensionit për emrin e babait. Nga telefononi, jo? Nga Gramsi. Po. Tani, si bëhet që si zhjetët, nuk e dinë, ku jënë. Po, ma thujnë qik problemi, se ka shpak sa më thua ti. Problemi... Problemi është, për këshu kam punuar në kooperativë, kam një 15 punë. Edhe i kam marrë, ato e jam regullë, po ati është, e ka date, po e është dalipa, diçka e tijlë, një gjanë një le për të zhjithë në rohën, nuk e di se që zhjithë dhe shumë. Po që, qëfar kanë thënë në Gramsh? Në Gramsh, një le, thonë, duha një vëllit dalë në pension, dhe kur të dalish, më vëllë, thë, dhe. Si ke emrin? Fiqiri Hoxha. Si, më me nga dalë, të lutem, Fiqiri? Hoxha. Po babaj? Babaj e ka DAPE. DAPE, po në dokumentet e... Ati kur mora ato dite punë, shumë dhe që në...
ose dalip diçka te ose. Aha. E kuptoj. Mirë. Do ta përcjellim shqetësimin tuaj dhe do t'u sqarojmë. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Për herë të fundit, alo, përshëndetje. Dhe mbyllim, presim ato që po komunikon në këto moment. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Zotëri, jam një invalid në Pogradeci. Po. Kam dorëzuar dokumentat para një viti në ISH Pogradec. Për? Dhe në Kosh, me librezë të firmosur të vullosur, dhe periudat 83-92. U le zërin e televizorit. Nuk me njëhet. Pse? Është firmosur e vullosur, nuk e ditë se që apetese, kam erdhë dhe në Tiranë, dhe kam bërë një apelim ISH Tiranë. Po, që përbë gjithë morët? E kam bërë kërkesën në datën 13 nëndorë dhe më thamë në marsë do t'i marish. Ta që ne jemi invalid, unë jam vetë, i vetëmi personë në familje që marë këtë pages për 120.000 lekës. Po. E, dhe të shkoj në Tiranë e të vizhë, përsoj se njerë në muaj, mua më duket e pa logikshme. Pastaj në periudën e Enverogjës nuk të linë të njeri një ditët, Dakor. Një ditë të mos vinje në punë. Po mirë, patjetër, po nëse mund ta mençojnë institucionet ë, që keni qenë apo jo, pa dokumente. Nuk e di, mua më duket si shumë e largët periudha, nën dorë mars. Si e keni emrin? Edhe Bedrim Imini. Po mirë, po pse çfarë ju pengon kjo periudhë? Ju keni mbushur moshën e pensionit. Jo, un jam invalid, thash, jam diabetik. Po pra, po çfarë ju prish kjo lloj? Mua më prish për shkak se nuk më futen fare në llogaritje këto 8 vjet. Po, jo, këtë e kuptojnë, po them kjo vonesa nga nëntorit në mars, nuk ndikon të pagesat e ndonjë gjë. Më ndikon se tash, unë presë përshemë që kam të këtë periudë dhe pune, edhe të mos me qënë. Po, zëndri, dhe gjopra tani, që t'jemi të sakme atë që themi, ju merëni pagesë në validiteti. 120.000. Vazhdoni e merëni akoma? Po, e marë këtë. Po, pra, po them që, pse me ka që ngut nga nëntori në marë, qëpa problemi kam, mjafton që të vijë përgjigja pozitive. Dakor, po më duke sikur shumë me nga dashme. E para, e dyta, ju s'keni pse shkonin Tiranë, po ku të vete? Po me qëpare keni quar kërkesin, e keni quar me post, apo jo? Po me post e kam quar. Me post ashtu vjen përgjigja prapë në tjetën adres, nuk keni pse shkonin Tiranë. Bilej, kam marrë dhe nga arshiva qendrore më kanë dalë vendimet e emërimit të gjitha. Dakor, po shumë mirë, pra. Prapë nuk i quajnë sa nuk janë të sakta. Po mirë, dakor, për sipër gjithë në ISSH-s, që kanë përshtypje dojë shumë racionale dhe s'keni pse shkoni në Tiranë, të vini në Tiranë. Okej, faleminderit. Nëse keni dërguar me postë, përgjigja vjen në të njëjtën mënyrë dhe në adresën tuaj ku e keni nisur, kështu që mos shpenzoni kohë. Okej, po më duket periudhë shumë. Po kjo është gjë tjetër pastaj sepse dëgjoj, ne flasim ndonjëherë kështu, po nuk kemi problem vetëm ne personale, kupton? Për shembull ju në rastin tuaj. Si ju mund të jenë 100.000 vet për shembull, që kërkojnë informacion caktuar dhe i drejtohen institucionit qendror në Tiranë. Dhe tani imagjinoni burimet njerëzore me kërkesat janë në një raport shumë të zhdrejtë, ndaj duhet edhe ky lloj mirëkuptimi. Patjetër që duhet të jesh sa më i shpejti mundur. A e di ku më duket më kështu? Është kjo periudhë që në këtë periudhë nuk duhet të diskutohesh fare. E po mirë tani. Janë të firmosura, të vullosura, libreza është e kuqe e para, nga librezat e para, patire, që nuk patire. Mund të bëj... Si mund t'ishte në atë kohë, përveç se e kuqe? Jo, më kupto. Nuk e mora në kuptimin kështu që... E mora unë ashtu, më shqetëso. Nuk mund të bëj që në i buda alek, si që i pretendojnë sot. E kupto. Gjithsesi, emri dhe njerë, si kishe Bedri? Bedri Mimini. Mimini. Mirë Bedri, të falenderoj për telefonatët dhe të gjithë mirat. Lidhur me një naftëtar nga Fieri që është në pritje të shtesës së pensionit. Po, zotëria që ishte pak me nerva, bësha ka. Nga drejtoria Fieri, llogaritja e shtesës mbi pensionin për naftëtarët është filluar nga moshat më të vjetra dhe po vazhdon. Po pra pikërisht. Çdo shtesë që jepet më parë verifikohet me regjistrin e gjendjes civile. Nëse personi ka rast konkret, kuptohet që jemi në kushtet që dikush nuk është regjistruar në gjendjen civile dhe duhet të ndiqet ligjërisht. Lutem që ta njoftoj rastin dhe e falenderojmë personin. Nëse nuk është kështu, unë mendoj se secili duhet të jetë më i përgjegjshëm për fjalën së paku në respekt atyre naftëtarëve të vjetër që kanë punuar në kushte mjaft të vështira teknologjike. Ndaj edhe unë, zoti Emini, e përmenda pak më herët që nuk është për ata të cilët janë larguar nga kjo jetë, por janë për më të vjetrit, në mënyrë që edhe ata të gëzojnë
këtë lloj pensioni dhe rritjen, por po ashtu mos ket edhe ankesa sepse ankesa drejtuar nga ana e tyre është pak ndoshta më sforcuar për ta ndjekur. Kjo për shkak edhe të moshës, ndaj është parë arsyeshme që më të vjetrit kanë përparësi dhe mirë bëhet. Publicitet kthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio në emisionin Ora Juaj, ora 7:59 minuta. Jemi në komunikim me qytetarët edhe në 55 minuta në vijim presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po. Po. Unë kam një problem me marrën shahu i sjellës. Nga telefononi? Nga Lezhë. Nga Lezhë, po. Kam një kontrat me numër 108. Po. Tom Zirin Borç me fjallë rrëth i 25.000 lek 3 i kem pa të thonë 33 tash më thonë 25. Unë kam një vetëtim nga 2015 dhe par që nuk kem debitor nga 2015 e këmëj kam një brezët e plëcu me nimni gjitha. Po me qëfar e lidhin këtë debin? Këto e lidhin se thot kam bërë një gabim njërzor thot dhe të kam hedhë vetëtimin thot dhe mi nëzirë ato vitet nga 15 dhe parë, thot 13 në kejkash, 14 në kejkash, dhe 15 në kejkash. Por zotë një, onë kur kam marrë vetetimin, që ma drash vetetimi, onë i kam thonë, mduhet vetetimi, kam pagujt paret, kam marrë vetetimin, si jam kënë debitor, kam pagujt paret, më kalëshu vetetimin, dhe mësim kalëshu vetetimin, kam plëcu librezat, gjitha i ka pagu tani, me rejtë. Si zhidhet kjo si pas tyra aty? Këta shpjegojnë kështu, a i thotë që vetëtimin të kam shu gabim, thotë, ashtë gabim njerëzor, thotë, kam bani gabim njerëzor dhe të kam shu vetëtimin me vullë dhe me fjem nga drejtoria. Ndërko ju realisht jeri debitor apo jo, përveç përpos vërdetimin? Jo, nuk jam debitor farë. Në kitë kontrat nuk jam debitor. Kontrat e 108. Po në cilin kontrat jeni debitor? Jam me tjetër, po kam një kontrat tjetër, aty ja kam bërë marrëveshën dhe i paguaj pastaj ata. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Është larguar. Mirë, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Në debitor nuk është vetëm kontrata, është edhe individi, kështu që duhet të qartësojmë disa gjëra përpara se të dalim edhe në përfundim. Shlyeni atë dhe çdo gjë është në rregull. Kemi telefonat? Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Alo. Po. Mirëmëngjes, i Klodini. Urdhëroni, zonjë, flisni. Alo. Do të mi hargju, lek të me gjëzë bërë. Po pse, moj zonjë, me lek mera po me ofertë? O, zonjë, ua, u largua. Po birë tani se lekës po të hargjëm në, si të duash. Mos telefono, se nuk ju detyron askush, nëse s'keni probleme. Kemi telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodini. Po. Lodi? Po. Nga Tirana ju plasë. Urdhroni. Për punë qëfetikatës për mëra, si jo bëhë që në 2016 në është morë, dhe e legalizimit, mora dhe djenë telefona si loj përgjidi. Nuk e disë ndi, nuk... Duhet prisni, kur të dalë, që të themin e? Ata fejnë prit. O, të shi. Oke. Falem deri, zotri. Ju përshëndes, presin telefonatën tjetër, alo përshëndetje, mi mjes. Alo? Halo. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes, jam një qytetare nga Vlora. Po. Dhe kisha dëshirë që flisja me ju si gazetar Klodin. Po, zonjë, po flisni me mua jeni, po? Kam një problem për legalizimin. Kam qenë në vitin 2006, që më janë bërë dako... Kam bërë legalizimin dhe sa e që vim të hipotekën Vlorë, me thonë që jo i kena në shqyrtim, jo anena dhe me date 27 shkurt, kam vajtë hipotekën Vlorë dhe kam kërku që të fiqa me drejtori dhe me shkry një përgjigje që drejtori nuk ka pritë me qytetarë. Ta shti unë si qytetare, ku kam të drejta në kohem? Në emërt kujtë është dosja e aplikimit? Unë jam familja bashkëshorte e marinarit e të Montila që uvranë me 30 jetor, 2014 të trageti norma atlantik. Dokumentat kanë kënë emërt vërrit e të Monden Verhila dhe ma zëdekes ati unë kam bërë trashegimi me fëmijit. Dhe sa e që nërën drejtorat e hipotekër Vlores, mu më kërkojnë të shigimria e shpis. Dhe me kanë kërku i po në dokumentat e shpis me zafë që i kam pagu,
Të gjithë dokumentat i kam dërzuar dhe kur jam vakti asnjë lloj përgjigje nuk marr. Unë tash kam të drejtë dhe më keqja është që unë jam familje dëshmorit dhe unë nga qyteti Vlorës nuk kam marr asnjë farë ndihmet ose në qitim shqyrtim si familje dëshmorëve. Prandaj prapun jam ndërtuar që ju. Ja do pyesim zonën se do kemi përgjigje të jau përcjellim, dakor? Faleminderit shumë për telefonatën. Dhe një ditë mbar. Presim telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ka një muaj që të kam kërku për një pension grus që ka kënë... Ka dalë 2000 vetën. Nga telefonori, zotëri? Nga Shkodra. Ma 20 gjysh ka me me fjallë në përgjyqë dhe kurjer punët që janë zorë, më dhe në ditë të punë që pa të në hupë. Nuk më përgjyqen me... Se ka emri zonja? Regjina Gjongjinaj. Si? Regjin Gjongjinaj. Më të kishë donë përgjyqë, po më shekam një gju. Pritë. Do më thonë, ju keni dalë bashkëshorti, do më thonë, ka dalë në pension 2010. Po ku 20 gjysh ka ndalë përgjigje? Po pra, do më thonë duhet të dilte diku nga 2000 nga mesi 2007 apo jo? Jo, 2010 ka dalë në pension. O zotëri, po më dëgjoni kur flas apo jo? Po. Ligjërisht dhe në bazë të moshës duhet të dilte diku nga mesi 2007, po për shkak të gjyqit ka dalë 2010. Këtë po thoni ju? Ja. Si jo? Ja. Ka dalë 2010 që ka për të dëmëhanë 2009 me fjallë në... O zotëri, a ka dalë 2 vite e gjysëm me vonesë? Po, ka një 2010 ka pas me dalë në pension. Po. E kuptanë. Po. Mirë po... Aja të që i kanë humë ditë të punës, dhe ditë të punës i jatë shkubën me lapsi, jatë shkubën me e këtej. Po pra, dhe kur doli pasaj, kur mori pagesën, 2012? Pagesën e ka morë me që i kena bo përsi dokumenta. Në cilin vit, pra, në 2013? Po, në 2013. Ka marë pagesën e parë? Po, pagesën e parë. Dhe këto 2 vite gjysmë nuk janë logaritur? Nuk janë përsiqë. A mund të afetojnë, po jo, të shpavashin që kanë kalu shumë kohë, po... Një sekundë. Ndërko, në 2010 ju keni paraqitur kërkesën për dalë në pension, e? Po, është paraqit. Oke, ndiqë emisionin për pak do kesh përgjigje. Faleminderit. Edhe juve, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodir. Po. Nga Shiaku ishte të. Po. Po vime dhe nësonë. Faleminderit shumë. Jam i dhe ju si regull të jamë, se ojë, se për në shumë. Faleminderit, zotëri. Dëshë të sërë disë kanë nësë responsia. Po, pa tjetër. Po, unë... Po afro ma për pensionit. Edhe... Dëshë të di... Se në 2 vjetët të ushtërisë, unë e kam pas gëzim. Edhe në gjerën civile, kemi. Më kuptam, në gjerën të kredi. Po, në gjerë shumë mirë, po vazhdo. Po. E kam pasë gëzim në gjene civile, kurse dokumentat, patentën edhe gjithë në përvene punë që kam punu, e kam pasë agin. Ska së në problemi. Në nësisa gjetër e kam këthyër, kur edhe ushtinë e kam po gëzim. Dhe që me prish punë në kohë në pensione që në dhe dokumentat... Jo, nuk prish punë sepse ju keni numërin e identifikimit, kështu që nuk prish punë. Êshtë zidur. Nuk prish punë? Jo. Nëse s'ka diçka tjetër përveç kësaj. Shumë faleminderit edhe ju, zotëri, gjithë pirat dhe... Ditë mbarë, 04-2344-720 është numri fiks dhe celular 069-600-7024, për ata cilin në ndjekim për mes radios në 96.7 MHz, në jemin pjesën e 4 të emisionit ora juaj. Dhe për sot, ora 8-8 minuta, ndërin në orën 8-55, në pas është edicioni informativi shkurtuar i orës 9, dhe sërisë të bashkën pjesën e fundin në orën 9-10, në orën 9-25, me titujt e gazetave. Alo, mi mëgjes, përshëndetje. Mëngjesi, Zoti Klodi, jam për të parë që përmarë në Rënjuzi, jam një ndëgjus i regull. Shumë lëndej, telefononi nga? Nga burgu i fjerit, telefonë edhe shtë fatë për një amisti. Nga telefononi, Zotri? Nga burgu i fjerit. Po. Pse për një zirin fësharën zirë burgu? Si fësharën? Êshtë që në dy e dhe poshtë dalin. Po. Që nuk zvatërë? Po pëse kam filluar të dalin?
të dënuar. Në 2 vjetë kush kam bërë, në 2 vjetë e poshtë dalë një zë. Ashtu, ha? Po ju e di që i përfshin amnistia me 2 vjetë, po. Kur dhe? Në rasti konkret, ju edhe sa keni? Nuk të gjoj mirë? Ju edhe sa keni? Kemi 7 muaj, kam kryer 3 vjetë, ku. Mm-hmm. Më kam bete 7 muaj. Ashtu, ha? Kam dhe kultivim dhe shqiti, prodhim shqiti. Për jam vetëm, si jam përshfuni. Nuk kuptoj. Nuk zë, nuk e di, do të shoh specifikisht për akuzën, por vetëm me kaq që kam mbetur më pak se 2 vite, patjetër që po, pastaj duhet parë vepra penale, ëh. Do ta shoh, jeni për kultivim dhe shitje, ëh. Po, faleminderit. Jo në bashkëpunim. Jo, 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 jo. E kuptoj. Mirë, falenderoj. Faleminderit shumë për telefonatën. Kemi tjetër? Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Për erë fundit, alo, mirëmëngjes. E mbyllim. E shoh që është pas telefonit, por gjithsesi nuk do të flas. Hm? Jo, kur nuk flasin, s'do i flasin me zor, ose. Nuk ka asnjë problemi. Presim telefonatën që ke në linjë. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Lodi. Po, zotri. Por e kam një problem unë, da kam marrë e shetërta herë që jeshu. Jam një naftarë, na duhet një statusin i universitetin për sajtë dhe albetrojtë. Po. Kemi i gjashtë pojtë janë sërolasin. Me di. Si mund në zhidhë, mund në zhidhë. Nuk e di që farë zhidhje mund të japim kësaj zotri, vetëm kur të bushet mundi atyre drejtorisë aty. Pse, s'ke mund që si gazetarë dhe ju të metës dhe bëjë probleme të punë, ne bëjë kënë dimë të tojë. Falimderit, zotri gjithë pirat, nuk thashtë nuk kemi mundësi që ta bëjë problem pa tjetër, por çështja e të borit problem mediatik dhe publik dhe ajo të stimuluarit për ta nxjerrë atë dokument janë dy gjëra të ndryshme për të cilat ju duhet t'i kuptoni. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Po, përshëndetje Klodian. Përshëndetje. Atë i kam adresuar një pyetje zotit Jeminit ka disa kohë, po përgjigje nuk kemi marrë. Se di, jepi se po të dëgjon. Për çështjen e internimeve për shtesë në pensionit që përfiton kjo kategori, internim mëjnë atela me gjemba dhe jashtë atela me gjemba, internim dëbimet. Sepse kjo kategori nuk futet masët dëmë shëblimit sot, nuk meret në konsiderat nga parlamentje, po nga komisioni ligjive. Kam koqe e kam adresuar zotit Jeminit të pytje, po nuk kam marë për gjithë faktikisht. Pse di atë nga ka të gjuar apo jo, po tani më duke se po nga të gjonë. O, shpërsojnë të nga kthej një përgjigje pozitive, ndoshta. A, të se di. Në rrugë institucionale, jo rrugë private, më dëmë. Institucionale, institucionale, pa tjetë. Mirë, të falenderoj, Klodian. Gjithë mirë. Një moment. Është përgjigja për Regjina Gjongjina, nuk e të? Po, sigurime shoqërore administrativisht përgjigjen për kthimin në shumave për 3 vitet e fundit dhe kjo vetëm në rastet kur vendimi i gjukatës lidhet me kundërshtim të aktit administrativ. Rasti i zotëris është shumë i vjetër, 10 vite për para, zotëria duhet kishtë kërkuar i vendosje në afat që në momentin e gjyqit të parë. Kjo është përgjigja për bashkëshortin e zonjës Regjina, por që Regjina kishte problemin. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Mirëmëngjes. Jam ula jo i staftas me të varit që u kam zërë 3 javë për para. E besej që i kanë marrë gazetarit të dorë. Nga telefonu një zonjë, për qëfar problemi, ma më kujtë për? Ka koqa, për Spartak në të varit që ja kanë zërë kepit. Spartak? Po, që fleja është të shërukve, është padet, bababa, është budalave, të betave dore. E kemi duke shqyrtuar rastin, zonjë, pa merak. Si? Është duke u shqyrtuar rasti në fjalë për personin. Falenderit, zonja, dhe ju për telefonatën dhe për interesimin që keni për të. Presim telefonuas tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Është në shturin palatun unë asë të re, nuk është imbaruar akoma, është një grop hapur në krau më tanë, që të vazhdoj, banorët janë futur, edhe tu, investitori ka ikur në drejtim pa ditur. Po, që problemi ka sila jo grop tani? Tani palati është lënë ditalë, ne si banorë jemi futur. Nuk kemi bërë anketë në bashki, në ashtu nuk në ashtu. Ka 10 vjetë që vazhdojnë kjo punë kështu. Kur në cilën zonë, ma thuaj pak, ma shpjegoj në qikë më mirë. Në zonë në asit dhe rruga për shkonë për top senu. Në kuptova. Oke, e shojmë sot. Mirë, falemderit. Falemderit dhe juve. Presim telefonatën tjetër e kemi. Një mëgjes, përshëndetje. Alo? Alo, bërë mëgjes. Alo. Po. Flodini? Po. Flodini, mirë jeni. Mirë, zonjë. Alo.
Urdhëroni zonjë, flisni, ju lutem. Lodi. Po. Jam një nen nga Patosi. Rrije vetme. Jam kam ikur fëmit. Edhe unë çuditem sepse më hedhin kaq drita, kaq ujin, kaq unë sisha isha edhe në Greqi 15 ditë. Edhe ata më kanë hedhur 60.000 lek drita, 10.000 lek uji. Si 60.000 lek? 60.000. Pse? 60.000. Keni shkuar, jeni ankuar, zonjë? Po jam ankuar, me nën jam ankuar dhe ka ardhë shefi këtu, na ka, i ka pare, nuk e di se i heta i qunë i gjenë nëna. Qëfar për gjithje këri marë? Po, i shefi ta që ti nuk e di kur kaq, po nuk e di unë, se ta shi se ku të vete. Ne emër të kujtë është kontrata drita, vizoj, ne emër të uaj? Urdo? Kontrata e energjisë elektrike dhe ujtër, janë ne emër të uaj? Po. Si e ke ne emër një? Mirë, shpirt, mirë, në ratë mori. Mirë, faleminderit zonjë, gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër në 04-244-720-069-670-24. Në minutat e mbetura, kemi edhe 40 minuta ko televizive në dispozicion për telefonatat e gjyëtetarët si të duan bëm pjesë emisioni, por jo vetëm në emision, fakt mund të shkruani në Facebook, në faqen e emisionit Ora Juaj, me po njëti emër si emisioni. Kam këthyrë përgjigje, po, ndoshta s'ta kanë ndjekur zotria. Kam kthyer përgjigje për interdime sipas ligjit 75/1991 të internuarit dhe dëbuarit mund të marrin pension mesatar si dhe u njihet vjedhërsi pune me shtetin koha interdimit dëbimit pavarësisht se kanë punuar në kooperativa. Nga ky rregull bëjmë përjashtim disa kampi interdimi deri në vitin 1954, si dhe kampi Zvërneci deri në vitin 1961, të cilat konsiderohen si burgje. Okej, okay, faleminderit shumë zoti Emini, presim telefonatën tjetër, ju lodhëm sot, por faleminderit. Po, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Urdhëro zotri. Po di. Po. Dhe shati që i qikë se smudha mundësia, e vetëm të ju një një për mundësia me fojë, së mjetë mundësia televizion tjetër, po... Nga telefononi ju? Unë telefonoj nga zonë Shqiaku, të shka po? Përtem, po... Si. Dhe në kjo, dhe shë telefonoj që i kishtu një të maj report të dhe a i komunistin Kuala de Bolina, pa nuk ma va më zinë, e hapë telefonën i ka me numërë, si duket nuk i hapë telefonën, që si hapë një ju, po nëse. Të dhe, dhe shafisje që i të hapë miting, unë... Ska lirë, ska, nuk do flasësh për miting. Unë nuk do di... Jo, pa nuk do flasësh për miting, kështu që e mbyllim ma të telefonën, njerëzit u kanë halë, ju thoni për miting, do më thonë, nuk e di, mua në... Të flasësh për këto çështjet që kanë kaluar tashmë të politikës, më duket sigur është luks. Iku ajo, kaloi. Do bëhet tjetri, do vi tjetri, do uhu sa zhvillime do ketë. Hallet e qytetarëve mbeten. Kështu që lidhni mundësi të tjerëve për t'i shprehur ato. Alo, përshëndetje. Telefonata. Përshëndetje, të diskutoj. Mirëmëngjes. Kam një problem. Këto që dalin në pension tani, a marrin kompensim të dritave të siç ka qenë kompensimi para apo jo? Po, patjetër. Bëni dokumentet dhe nëse jeni kushtet e përfitimit, patjetër që po. Po, unë tani më doli gruaja në pension dhe nuk ka asnjë kompensim fare vetëm. Nga telefononi ju, zotri? Urdo? Nga telefononi? Nga Tirana. Nga Tirana. Ju jeni në pension? Po. Jeni në pension ju? Po. Po, përfitoni, pse? Nuk kushtet e përfitimit jeni. Duhet jenë krye familjari, të ardhurat i keni vetëm nga pensioni, s'keni njerëz tjerë. Jo, kam zonjën që doli tani në pension dhe nuk ka asnjë lloj kompensimi. Si nuk ka? Po, a keni pyetur se nuk ju vjen te shtëpia aty trokasi, ë? Po jo, mora përgjigje atë, unë thëllë të i detë nërit, 9.000 e ka se nërit, 1.000 e ka pension dhe kompensim s'ka fara atje. Kush ju tha? Po në librezi që mora librezi e pensionit. Po jo pra jo. Në librezi e pensionit. Edhe nuk ka kompensim fare. As të dritave, as të bukë, se që ka qenë ato kompensime që në ermin parë në, që i kam marë bërgjimi. Një moment. Qarë përgjigje. Qarë mund të bëja ku t'i vënë? Ju i punësuar apo i vetë punësuar nuk jeni? Jo, jemi pension të dy, thashtë. Atere, po kushtet këto janë, pra? Kërë e familjari? Me kusht që t'ketë, të mos ketë antarë familjes të punësuar apo të vetë punësuar, keni antarë tjerë familjes të punësuar? Jo, ma jo, s'kam bure grua, jemi të pension. Dakor, të ardhurat e familjes të jenë vetëm nga pensioni, ose vetëm nga dy pensionet dhe jeni kushtet profitimit, nuk shoha si gjë. Jashtë normales, kështu që duhet interesant. Po, vetëm 9.000 lekë. Po, ku shkove? Po, jo, si që mora nga
sigurime që qëro dhe pesë. Aha, ju me ndoni që të vinë në shpia, jo, zotri, jo, nuk ju vinë ashtu, për shkoni tek ujësielësit dhe dogësheja për të pyëtur se nuk ju vinë në shpia. Jo, për të, jo, kompesim, thash, jo për atë, si më falti, kompesimi si që në ebë një atëre për drita dhe për ujit, kur delë pension, në plus pensionit, vishë, ajo... Po pra të po them, zotri, nuk ju vinë automatikisht, kupton, duhet shkoni të interesonit, shoni dokumentet, bëni kërkesë. Faleminderit, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Mirëmëngjes, zotë. Çfarë si puna e pensionit, nëse dilin mbushin moshën e pensionit, nuk ju vinte shtëpia ju thonë që ej, keni mbushur moshën e pensionit, po duhet shkoni të bëni kërkesë. E njëjta gjë është kjo. Alo, përshëndetje, po. Përshëndetje, Flodi. Urdhroni. Ju flasim në Malakasta. Po. Jam në aftar unë. Më dëgjon? Të dëgjoj. Jemi na ka gënjyen ai, jo sot po bëj 60 vjet kemi dalë në pension. Të gjitha vitet kontributet i kemi në naft. Më dëgjon? Të dëgjoj, zotëri. Edhe na gënjeu jo sot, jo nesër, as atë shtesën, as tujte, as tu. Gazeta Panorama, për të shitur veten e saj, i nxjerr emrat na 5 herë, na 6 herë kotë, që s'jala ta. Ska lidhje fare, që i nxjerr kotë. Jo, jo, po i mirë kot i shkruan na dy herë emrat. Po jo, pra nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu, jo. Po ashtu është, Kloti. Po nuk është ashtu tani. Un kam parë disa në tre. Po tani dëgjoj, është njësoj. Po mirë, pra ku flisni ju për gazetarinë, është njësoj si të flasun për sektorin e naftës që jam dru. Edhe t'ju mbush mendjen ju për atë. Tani ju lutem, edhe te kjo pjesë, secili të flasë llogoret e vet. Atëre, edhe sikur një emër apo dy emrat janë përditësuar, kjo përbën lajm. Kështu që mos u merrni me media, shihni hallin tuaj. Dhe kur t'ju dal emri në gazetë, atëherë do të përfitoni. Ju falenderoj shumë për telefonatën, do të jemi edhe në kontakt vazhdueshëm me ju, patjetër për çdo shqetësim që keni apo problem. Sa i përket premtimeve gënjeshtrave, pastaj këto janë çështje të tjera. Ndërsa emrat nxiren nga tabelat që publikon ISSH-ja, dhe s'ka lidhje kjo as me televizionin, as me gazetat, as me portalet. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Do të jemi mirëmëngjes. Urdhroni, mirëmëngjes. Jam gjithashtu në Cerriku. Po. Kam kontaktuar me ju në datën 11 shkurt. Po. Për çfarë problemi? Kam fituar gjyqin, jemi specialist bujqësie. Jam hequr patentën e punës dhe kam fituar gjyqin. Ka marrë vetëm një kësë, nuk të japi kësë të nuk më vënojë. Një lutë, po që të vimoni. Ke lërumër telefonit të neti? Urdo? E ke lërumër telefonit? Po, e kam dhe nëmër telefonit. Po të që ta le prapë. Me sa është në fund, 3 shqivja të fundit? 6-3-6. Në një vëtë shkortë. 6-3-6. 6-3-6. Kure këti marrë kësë të parë? Në kësën e parë këti marrë marë, 2019, dhe kjo anë e së marrë më të Okej, se e kam numrin, po doja u rikujtoj sërish gazetarëve. Okej, po çesë të tjera, si ta kalifikoj këtë gjë nga Cerriku, e kam thash numrin, e kam. Okej, ju faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve gjithë mirë ditën e mbarë. Presim telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Po. Me Claudin po flas? Po, zonjë, urdhroni. Problemi im është me sigurinë shoqërore. Nga telefononi ju, zonjë? Flas nga Lushnja, njësi administrative Kolonjë. Po. Kam një vit e pak muaj që kam dalë në pension. Kisha 15 vite punë. Duke kur bëra dokumentat për dosjen e pensionit, fola me ato punojësit atje, edhe doja që të kontribuoj, të hidhja kontribute. Edhe aftësia ime ishte deri 10 vite kontribute doja të kontribuoja për pensionin. Të paguaj, po. Dhe nga pëllëgojitja që bën ato, më thanë me 25 vite, juve mund të dali pensionin 120-130.000. Po. Me për tani unë jam e zhgënjyën, se e fillova pensionin, kam një vit që po e marrë, pensionin më doli 95.000. Ashtu, e? Pandaj doja një sqarim, një stikim nga... Zotë Jemini. Fajsusi i sëshës. Aty... Jam e zhgënjyër, apo është një logaritje gabim, apo... Po keni pjotur aty zonjë të kë sigurimet? Aty kam, kur mora pensionin, i tha, që kur kërë me editosje, i tha, ajo tha, kemi bërë një gabim. Dhe? Si mund të regulot, dosja nuk fejet me për rri logaritjen. Si e keni emri, zonjë? Liri Trifon Dreka.
Mirë, zonja Liri, nëse do kemi përgjigje do t'ja përcjell në emision. Faleminderit shumë për telefonatën, ditë mbarë dhe për juve presim telefonuesin. Një moment. Një sjarim për zotërin për çështjen e energjisë elektrike. Po pra, është ashtu sikundër i komunikova edhe unë. Pas vitit 2015, kompensimi dritave 350 lek i vendosur në vitin 93 është i bashkuar me pensionin sepse formula ka ndryshuar. Ndërkohë këta persona që kanë dalë në pension pas vitit 2015 kanë të drejtë aplikojnë për të marrë kompensimin e energjisë sipas vendimeve përkatëse, gjithsej 1288 lek në muaj. Po pra, atë që i komunikova zotërisë që mos prisit ju vinë aty të thonë që ej, jeni kushtet e përfitimit të energjisë elektrike të kompensimit, aq sa është e përcaktuar në ligj. Por shkoni ju, bëni aplikimin, plotësoni dokumentet e nevojshme dhe merrni masën e përfitimit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, Klodi. Urdhro. Jam një pensionist nga Durrësi. Kam aplikuar, kam dalë që në 2019-ën. Ashtu, edhe nuk më kap shtesa më tash, më takon as më takon. Cila shtesë? 16 vjet në vet. Cila shtesë? Një shtesë minatorëve. Ku ke punuar, në cili sektor të minierës? Unë në Çervenak, në Pogradec, kam punuar. Po në çfarë sektori, pasi vetëm minier? Guri kuq. Në çfarë sektori, o zotri, nuk është guri kuq sektor, është zonë? Çervenaka. Ua. O zotri, çfarë ke punuar, më ku, në tokë, do më thënë si për... Minatorë, në vetë kam qanë, minatorë kam qanë. Aha. Edhe s'marë shtesët, gjitha që s'fa marë gjë, fare. Si nuk mera, po ndoshta si në kushtet e përfitimit, pastaj. Po kujtë unë do më vajtë aplikova këtu, kjo më thalë të akon, do t'i qënë të posa. Të posa kemi pyëtë, së t'a ka ardu gjë. Okej, atërë, nëse ju kanë thënë aty që jeni kushtet e përfitimi, prisni emrin që t'dalë në listë, zotri, pasi listat janë endë në përpunim. Si e keni emrin ju? Feti Gjata. Okej. Mi, Feti, falim derit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mi më gjë, zotri. Do flisni, zotri, apo jo? Okej, e kam byllur. Dëgjoj vetën televizor dhe nuk ju bindë. 04-2344-720-069-600-7024, ora 8:26 minuta, presim telefonat fundi para psirës së radhës publicitare, e kemi, mirë mëgjes. Alo. Në lirë në mesdodin, zotri? Flisni, zotri. Alo. Urdhroni, mirë mëgjes. Mëgjes. Nga telefononi? Punat e Velene. Po. Po. Unë jam një i përndjekur. Një i përndjekur nuk jeti, je ish i përndjekur. Ish i përndjekur, po. Okej, se thash mos të përndjek dikush tani që. Kam marrë një, dy keshte dhe nuk kam marrë me. Tash edhe kur mund të marrim të tjera, kur se kemi vajtu, kemi pyetur në bankë dhe nuk nga kanë hedhur. Prisni, kur të vijë radha, sepse kanë edhe që nuk kam marrë as i këst, kanë të tjerë që kanë marrë nga 6, ka të tjerë si ju që keni marrë 2 dhe të krijohet ajo balanca. Faleminderit. Publiciteti, rikthehemi në pjesën e fundit sa i përket komunikimit me qytetarët, menjëherë pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të komunikimit me qytetarët edhe për ditën e sotme, ora 8:29 minuta, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonj. Atëherë, unë po komunikoj, kam baban këtu. Nga telefoni, zonj, lëvizni pak nga tu, sa dëgjoni më shumë shkëputje, zonj. Nga telefononi, nga telefononi, dëgjoni më shkëputje. Nga Vlora, më falni. Nga Vlora, po? Atëra, jo kam baban këtu dhe i kam dalë probleme për energjinë elektrike që si ka paguar. Por a i ka bërë ato kontratën që çdo muaj të pagoj një kost. Po? Dhe tani në del që 2008-ën se ka të paguar. 2008-ën se ka të paguar, e ka me faturë. Ja, një sekund të kaloj babajnë, se të sajtë është tjera më tepër. Ma kështë kaluaj që në fillim, më zojnë. Po. Urdo? Ma kështë kaluaj që në fillim, po nejse të qënë si ka, po. Oke, falem bed. Mi mëgjesje. Po, mi mëgjes, përshëndetje. Mi gjeni. Mirë. Në gjë, unë, më të gjërë të i këtë. Jepi, zotëri, të lutam, se nuk kemi shumë kohë. Më të gjënën. Të dëgjoj, zotëri. Më të gjënë. Ikim. E mbyllim tani kot, më të gjënë, s'më të gjënë. Kemi telefonat tjetër? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë. Urdhroni, nga telefononi, zonj? Nga Lezhë. Po. Po. Unë kam ba letrat e shtëpisë dhe
Certifikatë të shtëpisë nuk më kanë dhënë, dhe më kanë thënë që një letër. Amano zonjë tani flisni edhe uleni zëllin e televizorit, kaq vështirë keni, nuk e dëgjoni veten? Një sekond. Ja eka. Po. Dhe më kanë dhënë një copë letër. Ajo nuk është vërtetim. Ata më kanë thënë që nuk kanë dalë në sistem certifikatët. Po unë aty te letra, e kam privizore. Dhe ajo sot, si certifikata, si kja letra sot, është një loj. Dhe shë unë nuk e di, se që do bëjt. Ne emër të kujtë është aplikimi, zonjë? Urna? Ne emër të kujtë është aplikimi për certifikat? Ne emër të burrit. Si e ka emër bashkëqorti? Ilmi Shabani. Ilmi Shabani? Po. Kur keni aplikuar, zonjë? Kanin ka tetori 2019-ës. Okay. Po i ka marrë gjitha letrat. E kuptoj, gjithsesi nuk është se pas ka kaluar shumë kohë, por do mbetemi në kontakt nëse do kemi një sjarim tjetër. Faleminderit. Ndërkohë përpara se të presim telefonatën e radhës, më thos zoti Mini që përsa i përket shtesat për minatorët naftarë dhe metalurgët, ende vazhdon puna sepse janë rreth 10,000 kërkesa në përpunim dhe verifikim. Mirë do të ishte që të bëhen më njëherë, por nuk është e mundur pasi ato verifikohen rast pas rasti. Por më tepër ka edhe probleme të dokumentit, jo të saktë të vjetërsisë së punës në libreza dhe regjistra dhe kjo sidomos për naftëtarët dhe metalurgët. Po, faleminderit zotë Jemini për sqarimin, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mëngjes. Urdhëroni zonjë. Janë rrallë pa ju rej, shnet e jetë, shumë faleminderit. Dhe punë të marë. Faleminderit. Zotë ju rujtë në punën të ujë, në familje, gjithkon. Shumë faleminderit. Nga telefononi ju zonjë? Unë telefonoj nga Puka. Po. Ju një e gjithë ditë, po ashtë dita e parë që telefonoj. Po, edhe desha di, ka dalë burri para dy vitesh në pension, po të rimbursimin e energjisë nuk e merë. Ne jena... Nuk jena... Jeri në qytet apo në fshatë zonjë? Jeri në qytet apo në fshatë zonjë? Në qytet. Po. Po pse nuk e merrni? Thonë që nuk takon se duhet me qenë të dy bashkëshortet në pension. Në qytet jo zonjë? Ashtu na ka thonë ne. Nuk e di unë. Po unë po them jo. Ti të rujtë zoti, po kështu ashtu puna për ne. Mhm. Desha një përgjigje të faktën. Antarë të tjerë në familje, keni zonjë? Vetëm ne dy. Pra nuk keni të tjerë në... Jo. Që t'jenë punësuar apo të vetë punësuar? Jo. Dhe argumenti sepse nuk e përfitonit, cili ka qenë, kur ju kanë komunikuar? Jo, si është që duhet t'jeni dy në pension. Jo. Edhe njëri në qytet, krye familjari, por me kush që të mos ketë antarë të familjes të punësuar ose të vetë punësuar, pra dhe të ardhur e familjes të jenë vetëm nga pensioni, të ardhur vetëm nga pensioni, keni zonjë? Po. Ju punoni? Jo. Tani që të them, shkoni atje dhe këmgulli që e përfitoni zonjë, që t'ju them tjetër? Faleminderit dhe juve. Nëse janë këto kushte, nëse nuk janë, pastaj kushtet e tjera nuk e përfitonin. Alo, përshëndetje, telefonata tjetër? Mirëmëngjes, zonjë. Jemi nga Kavaja. Po. Kam vajzën e djalit me 23 janar, më kam ushtë 3 vjeqe. S'ke di marë 50 lekë. Dhe kontributin që ato japim për 50 lekë nuk nga kam dhonë. E di, ka shumë në Shqipëri që nuk i kam marë. Nuk di që të them, zoj, vetëm duhet prisit e kjo pjesë. Nuk e kemi akoma informacionit se ku qëndronë problemi. Kemi telefonat tjetër? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Gjithmonë pjesë të fundit është radha e zonjave, ëh? Po. Jam me dëmtuar këtu nga Tirana. Jam me dëmtuar nga Tërmeti. Në cilën zonë? Te rruga 5 Maj, këtu te njësia 8. Kam aplikuar, kam thirrë policinë, fillim ka ardhur, ka verifikuar, kam shkuar në lagje. Kanë ardhe, kanë verifiku, kanë thanë pretë, se të marrim në telefon. Shë banesë private, zonjë? Pa. Êshtë dëmtuar shumë? Êshtë dëmtuar, është qa shkëput soleta me murin. Po presim të që unë vajzën rrinë të kunata në Laprak, se kam gjimnazë këtu të partizani,
të ka frikë me hinë. Po, do e kam do. Me pak me probleme epilepsies. Unë jam me burë me invalid. Me pra po ka... thoni që nuk kanë ardhur për të vlerësuar dëmet? Po, nuk kanë ardhur. Në emër të kujtë është banë e sa zonjë? Në emën burit. Si e ka emër në burit? Binak Kamena. Si? Binak Kamena. Dimak. Binak. Dinak. Po. Që është kjo emër këshu? Po këshu ja ka vendosur ku di unë. Dinak, po mbi emri? Kamena. Kamena. Po. Po, e dëgjova dy herë edhe nga televizori. Faleminderit zonj, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo? Po. Burrat kanë punë, jam vetëm zonja. Nga Lezhë? Po zonj. E atëherë kam një problem, kam burrin e smunë, kam invalid, nuk e di nëse nëse përfitoj në gjën sa do pak. Shkoni te shërbimi social në bashki zonj, mos na pyesni nëse nuk. Po, në fakt kam shku jo te bashkia, jo po te te ajo nime asociale, dhe më thanë, dhe... Po edhe aty, që farim kanë thënë? E ato më kam thënë shko të doktori, që e konë po trenash doktori, unë kam shku të doktori, por që aj më ka thënë që merë e shko në Tirane, në Shkodër, për me bo analizat, e s'ka në e këte, e këne, e nej, po unë jam vetëm, s'ka me ka me ustu, i ki nuk leviz venit. Unë e kam marrë e ditë tjetë rabulonësën, të dhejra shpise, e kam shku të spitali, por që nuk jam e zoj, jam vetëm, se s'kam kërkan këtu. Qartë. Edhe nuk e di nëse përfitoj gjon ose... Po jo, pas kanë dhëmë përgjigjen pra zonjë, për bërë analizat, për bërë gjithoj, i bëni dhe por, shkoni pastaj. Po, dakord, ma kanë dhëmë, por që unë sham nuk ka mundësi për me shku si jam vetëm. Po si t'ja bëjmë pra? Nuk e di, nëse ka mundësi me mnimu, kështu pa po, analizat pa gjon. Po duhet të shkoni vetëm se duhet t'jeni fizikisht zonjë. Është, si mund t'i të bëjmë? Po, e di e vatë, okay. A di. Faleminderit, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjese. Urdhroni. Doja të flisja pak për spitalin e Durrësit. Po. Që thonë që mjekësia është falas. Mos të raft halli, të shkosh këste urgjenta, po të thush që më dhem në gjoks, diskutojnë të gjithë doktorët që janë të lidhur me spitalet private amerikane dhe të tjerë, dhe fjala para atyre është bëni një koronare, të marri makinën, bën 100 euro, bën 800 euro koronaria, ky është turpi i Zotit, nuk arrit ta kuptoj. Pse të gjithë njerëzit nuk janë domethënë aq të smur dhe të bëjnë koronare, të bëjnë koronare, kjo nuk është normale për mendimin tim. Nuk e di se çfarë të them, por është turpi i Zotit, sinqerisht është turpi i Zotit. Njerëzit kanë dhe nuk kanë. Pa i që nuk ka, që do bëjë do vdesi? Ne kuptoj. Për Zotin karë. Jo, dëgjo, do më thonë, pa një zonjë, e marë kështu si që thoni ju, po unë dyshoj të kjo pjesë që, me gjithë respektin, jo, në? Jo, nuk e pëse dyshojnë, se unë nuk kam nuk dyshoj, të sepse... të është shumë kriminale që duke thënë që kam një dhimbje këtu dhe thuhet direkt për koronarë, se kjo është krim pastaj. Sinqerisht që po, sinqerisht që po. Po nëse unë kam të drejtë mos e besoj, jo, gjithsesi është pastaj duhet vërtetuar. Nuk kam asnjë lloj arsye të gënjej, sepse faktikisht ndodhi me motrën time. Si ndodhi me motrën tuaj? Ma shpjego pak. Me motrën time, domethënë kishte ritmi. Po. Dhe motra iku në Itali. Po? Dhe në Itali i thanë që nuk e nevojë për koronare. Atëherë këtu kur i tham tani dëgjoj zonj, sepse ka dy momente pra. Nëse mjeku ja u thot këtë pa ju kontrolluar, pa ju bërë një ekzaminim për katës, kjo është kriminale po them. Nëse mjeku e bën këtë pasi vizite, kjo pastaj kështu e ka parajit arsyeshme. Pra ju jeni momentin e konstatimit vet. Po, kardiolog doktori. Urgjenca domethënë doktori i urgjencës, nuk solli një kardiolog, po? Dhe kardiologu t'i bën të domethënë ekzaminimet. Po ekzaminimi gjithsesi në urgjencë u bë. Ekzaminimi në urgjencë u bë zonja apo mbetet vetëm tek fjalët që kam një dhimbje këtu. Dakor, nuk po themi neve. Pra. Që i bën analizat të theca, shën oksigjen e theca, kupton. Okay. Por që ti thuash direkt për koronare dhe të diskutosh lek se 100 euro bën makina. E 800 euro bën koronaria, kjo është, nuk e di. Është bob biznes në për spitalet okay. E Shqipërisë. E qartë. Ta marin vesh të gjithë, sepse nuk është mjekësia falas. Është një gënjeshtër e madhe të mendoj okay. Se
mjekësia falas në Shqipëri. Kudo në botë, ka qenë në Greqi, ka spitale private, ka dhe spitale shtetërore. Po që të diskutohet leku me shuma, kaj të mdhaja, një që ka, t'i jep, sepse kur ke halë do t'i japës, por një që s'ka, do vdesi. E drejtë, Lizoj, të falenderoj dhe uroj që mos keni probleme për të shkuar në spital. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Urdhëroni, Zoj. U ledi pak zërin e televizorit që të komunikojmë normalisht. Përshëndetje. Përshëndetje edhe njëherë. Janë një Zoj nga Vlora. Po. A të zërin e televizorit dhe ullë Zoj apo për tonë, të lutem? Si? O Zoj, po ullë zërin e televizorit se të gjojmë e vërsirësi, të lutem. Po, janë, ka një ditë që ka danë në të ullë televizorit. Ullë fare, ju në qikë, Zoj. Po? O Zonja, do t'a ullër zërin televizorit apo t'a mbyllë? Po? O Zonja? Jo, ja, një minutë, ja. Po, ha, pra t'a njëse, kjo është e te për t'a një, të lutem. E ka dalë buri në pension, ka një vit, dhe ne jemi në qira. Po? Dhe nuk e përfitojmë të të dritave, t'a një, ku mund të dhe një të... Duhet t'a regulori me pronari, Zonja, të bëni kontratën në shtëpisë. Po? Me të dhe të shkoni pasaj të pompar, duhet bëni kontratën me atë. Me atë? Po, po, pa tjetër, sepse së mund të aprofitoni kur nuk keni një kontratë. Në jetoj vetëm, burje s'pension, unë jam pa punë. E kuptova, Zonjë, po emri kontratës është në emër të pronari, nuk është në emër tuaj, po, apo jo. Po, po. Dhe për pasoj duhet që të reguloni për mes kontratës me të dhe të aprofitoni. Flisti po, me pronari në shtëpi, Zonjë. Po, shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Ule zërin televizorit, ule. Mua, të. Ule pak zërin televizorit, ule. Urdo. Ule pra zërin televizorit, urdo. Ke marrë ti, o zotërist, ka marrë unë, urdoni. Alo. Nuk ule të bëjë dhe. Ule zërin televizorit, o zotëri. Nuk ule të. Nuk ule të, e po nuk mund të flasim dot pas të. Më të gjone. Po, tani po. Ule zërë... Jo, jam një pensionist, kam dalë pension, kam paguar para të i rashu, jam të 1.700.000 lek për dritën elektriku, kam paguar zdo muaj në 70.000 lek, pasaj si u për mua peti tjetër, tani paguaj 1.200.000 lek. Zori, cili është problemi juaj, se nuk më kuptoj? Alo? 130.000 lek, të vitit 2008, të shimon kërë jam një përgjore komplet, që para dojnë në ordë. Zotri, më dëgjona po jo? Alo? Po. Më je bashkëshorte në telefon, të lutem. Na. Zoj, përshëndetje, të lutem, e para ule zërin e televizorit, njërë të lutem, ule, fike fare. Po, e kemi ullur, shkëndë të drejtë. Zoj, ule tani se nuk e ke ullur akoma se ka interferencë. Të lutem, shumë se u bë tani debat ule e zërin e televizorit. Të lutem. Qëfar problemi ka tani se u nuk e kuptova bashkëshortin tuaj? Ateraj, baba im ka paguar... Më falë, baba im, okej, po mirë. Se më s'jam aty për ta parë. Kontratës që ka bërë dhe... Para disa ditës që kanë hardhur ato toshe, dhe i thot që jeni akoma debitor ndaj OSHE-s të vitit 2008. Okej, okay, nuk e marrë për bazë kërkesë, vetëm së është zëri televizorit i ngritur. Ndërpresim telefonat dhe presim tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes? Alo? Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zonjë. Jam një Zonjë nga Tirana. Nga Tirana. Edhe kam bërë dokumentar për pensionin para prak. Po? I kam komplet të mbyllura, i kam marrë, kam punuar në kombinatin e Poliçanit. Po. Edhe më vjen një përgjigje që nuk është në regjistrin themeltar emri juaj. Ndërkohë un kam punuar atje 12 vjet me siguracion, me burdero në kohën e komunizmit. Po. Tani më vjen një përgjigje, vetë prapë i bëj dokumentat, kam rreth 45 ditë. Më shumë nga 25 për mbush 2 muaj, vete javë për javë atje dhe më thot nuk ka ardhur përgjigja, ka rikur dokumenta dhe nuk ka ardhur përgjigja. Si e keni emri një Zonjë? I thonë 12 vjetë. Si e keni emri Zonjë? Unë e kam mbarime gjata. Mbarime gjata, ha? Po. Po babaj? Babaj Novruz. Novruz apo Nevruz? Novruz, me A. Me S, në fundë? Me S, po.
Edhe një mbi emër juaj? Urdhro, Mbarime Gjata. Mbarime Gjata. Në kombinatin Repoliçanit. Kam punuar 12 vjet e më kanë humbur. Të tjera ti kam marr, kam qenë saldatore. Okej. Do pyesim zonjë dhe do t'ju sqarojmë edhe ju. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni zonjë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Unë ndeshta me fol pak për punën e shëndetësisë dhe jam dakord me atë, jo me këtë folsen, po para kësaj. Nga telefononi zonjë? Unë telefonoj nga Lushnja. Po. Edhe ka shumë probleme. Ndoshta nuk është edhe faji mjekëve, se mjekët të ndëritën një kena shumë mirë, po ndoshta janë disa gjana që nuk plotësojnë. Po e zem, shkosh në nërgjens atje, atje direkt, sa ti thush, sikur me thanë dhem këto atje direkt, o të bëjnë e qëtsus, ose nuk zhenë, asë e rumë asë gjë, e para e dyta. O qëfar t'ju bëjnë qëtsus, jo qëtsus? Jo, mi gjë, Klodi, është problemi këto, se neve... Ka një gjë, do me thanë. Ne duhet kemi pak edhe më shumë besim të mjeku, të mësuesit, të edukatorit. Jo, unë kam shumë besim, se unë jam me 4 diagnoza dhe kurohem këtu dhe gjithkund. Po, ka një gjë, nëse ne do bëjmë ekspertin për çdo gjë, ju pastaj përse do shkoni në spital për të marrë mjekim, nëse dini se çfarë duhet bërë në rastet tilla. Jo, Klodi, vetëm një minutë, është problemi që jo shteti, sikur dhe një me i gisht të thush që më lem, atje do të bëjnë, e kam problemin të analizët e gjakut. Duhet se zban çdo herë që të shkosh në urgjenca, të bëhen analizat. Po shkoni në urgjencë, dhe urgjenca, vetë fjala urgjencë, po shkoni për diçka urgjente. Dhe diçka urgjente është që hajde luftojmë këtë problem, se po bëm dhe unë si mjek tani. Jo, dhe kur shkoni në urgjencë, gjëja më parë që do bëhet është një gjë urgjente, emergjente, dhe është qetësuesi për të kaluar dhimbjen. E kupton se në urgjencë nuk shkon kur të them, nuk e di unë. Asnjëherë nuk bën analizat e gjakut. Nuk flirtojnë kur nanenët, për shembull. Nuk mund të shkosh në, e kupton? Analizat e gjakut duhen bëhen se s'bën, se ajo është me kryesorja. Po pra. Po mimi është kryesorja, po më përpara kur shkon në urgjencë, shkon për diçka shumë të madhe, më kupton? Nuk shkon për, nuk e di unë. Për një gjë të vogël që mund të kalohet me një medikament thjesht. Nëse, okay. Aha, po vazhdoni, flisni. Mjekti kanë të mrekullueshëm. Po ju s'po them që shëndetësia është në ditët tona më të mira dhe t'i japim medalje ari. Jo. Po tani. Hajt. Çështja është që faleminderit zonj. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. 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 Dhe tani nuk dim nga të mbajmë, pa mbajmë nga Edia, të mbajmë nga Fatosia. Mani nga shtëpia juaj o zonjë dhe jeni në rregull. Po, dale, një minutë tani, të më lasë të flasësh? Po, kush, po, do më thonë që të lëmë të flasësh, do të thotë që unë mos flasë, apo jo? Apo do mos flasë fare? Edhe ju e keni drejtën dhe unë e kam të drejtën të flasë. Pa tjetër, unë e kisha të drejtën dhe mos ju lija fare, se po fisim për politikë, po me që se je zonjë, po ju respektoj, po. Po, në me e minë e tokëve në ka dalë, në Vlorë. Po. Unë flasë në Tirana, djallë. Qatë kemi në tani që nuk në japin tokët, për qa arsye? Cila toka, se e thënë ka që këshu zonjë, nësë po e kuptoj fare, dhe më thënë. E ka fajë Ramizi, e ka fajë në kësë, neve, mi prindit që mi ikën, ne po ikëmi dhe vetë tani, dhe neve po... Po mi pra, dakord, po kjo, po duke ma thënë mua ka që thjesht që toka pëse s'na japin, unë se kuptoj do të ka që, dhe më thënë. Problemi. Me gjitha të unë duhet të shprehem, me gjitha të... Po pa tjetër më zoj, po shprehuni, po ma thoni ta manë problemi, dhe më shumë se sa politikanë, më thuaj problemi që më shdo shta mërë në i zidhe apo sugjerim nga ne. Tokat më tokat, që s'na japim, kam gjithë bregdeti në Vlorë. Dhe që s'na japim, më jep më ati për gjithë. Sepse janë regjistrua nga 3 herë, minimumi. Jo, më djallu, unë kam në rrëpull dhe në ka dalë dhe emri nga gazetë. Po pse s'ja u japi, pastaj duhet i pyesum pse s'ja u japi, se ju duhet a keni marrë përgjigjen. Po e ka marrë përgjigjen edhe sot që Edi Rama, thot janë shtetërore tani ato. Ah, okay, e pas keni marrë përgjigje. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Jam i qytetar në Disneku. Po. Sa të Disneku rezervat. Mhm. Dhe kam një problem me OSN. Po, zotëri. Çfarë problemi? Kam problem sepse në 2013 unë kam bërë një marrëveshje. Mhm. Dhe i kam paguar regullisht ato lekët, dhe
Keni qënë debitor pra në 2013. I kam dhe kamat me gjitha te. Ata vazhdojnë në kohën marin let. Po, sa debi kishit? Po, ishin tërë ato, ishin rreth një 700.000 lek. 700.000 lek. Dhe, deri kur keni paguar ju këtë debi? Gji vjetë një ka, 2019 në pagoha unë, pasaj ata më prendritat prapë si jërë në politia. Nga 2013 deri në 2019 në keni paguar për 700.000 lekshin? Po, po. 700.000 lek të vjetra apo të reja, 7 milion? 700.000 lek të vjetra. Edhe nga sa keni paguar në muaju? Nga 25 i që ja jo marvesja. 25.000? Po. Për sa vite do më thonë 13, 14, 15, 16, 17, për 7 vite, e? Po, për 7 vite unë ka paguar regullisht ato, me gjithë kamat 1.400.000, kvalë 2 milion fare, ka një ata ishtuan prapë si ato që ngellën pak, nuk e di se nga ka ngellu ato, unë se ma së punë atyre. Si ishtuan, a kërkua shpjegim? Kurdo? A ju shpjegim, a ju, po. Nuk të shqarën e fara ta. Po, normal që i ka paguar. Dhe Gjotani, përveç këtë 25.000 lekshin që edhe mund të qëndroj e tjilë. Pra ju paguat 25.000 lek për debin 700.000 lek që kishin ndër vite? Po, po. Ndërkohë paralelisht me këtë 25.000 lekshin, a i paguani dhe faturat e gjdo muaj? Po, po, ma të diskutohat, ato i të kujdojnë për gjdo muaj. Po, bi, qëfar shpjegimi ju japin që kanë zirë sërish me debitorë? Nuk rrështë, si që qafë themu, nuk shpegojnë fare. Kamatë të drejtori, vete të ka jo, ose së aty, me zdo vend kamatë, vete në aty në Tiranë s'ka mardu. Më jebë një numër telefoni. 068. Ka bërë. Ankes keni bërë, o? 26. Dhe një, 068? 068, 35. 35 apo 38? 35, 5. 35, po? 26. Po. 732. Edhe një pyetje të fundit, ankesë zyrtare keni bër? Ankesë zyrtare e këbajta një... Jo vajta, po i bera një letër asaj... E, me letër, okej, kjo është pra, dakord. Edhe ke marrë përgjigje, jo. Të ministrisë të asaj... Të asaj e legjitikës e... Mirë. Edhe nuk mi zirën. Sa do rinë të zirin të ajo aty edhe la në shpërfet, më shtuan të tjerët një kam be me kamat prapë si tani, në Paraguaj tani kam be marveshje tjetët prapë si në 22.000 lek për zdo muaj. E kuptoj. Të presidrizat, në okay, të tërojnë. Do të ashoj problemin, falem deri. Presim dhe telefonatën e fundit për sot, alo, përshëndetje. Përshëndetje, më gjesë ma. Më gjesë. Mërë, para 20 dite të mora një telefon për një pronë, për një... Nga telefononi ju, nga Vlora? Njëm nga Vlora, po. Nga. Komuna e qëndër e Novosellës. Qëfar problemi keni ju, zotri? Unë kam një pronë, që e kam atë të fashtë, të asjarova njëherë. Ma thuaj dhe njëherë, zotri? E kam atë me ligjë 7501. Po. Dhe kjo më kanë gjelë pa erdu në formularin 6. Po e kam atë kompensim që në 91-in. Po, qëfar kërkoni tani? Edhe më kërkoni ashtë që të më jetë në formularin 6, më jetë e tapia. Kam 30 ditë, po më rritë dosja në... Në pse, se një problem duhet të ketë aty, pse ri ka shumë vite? Po ka se pse aty pati një ndërrim të kufirit, kuptonë t'im bazirit, okay, okay. Dhe sa sqarohet ajo, zotri, duhet të prisni. Faleminderit ju dhe gjithë tjerët cilët u bën pjesë e emisionit në përbes telefonave, numrave të telefonit, por po ashtu edhe në Facebook, ku ishit të shumë të edhe ditën e sotme. Ne do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare në orën 9 është edicioni i shkurtër, rikthehemi sërish bashkë në orën 9:10. Qëndroni në orën. Ndërkohë jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit, ora juaj edhe për sot deri në orën 9:25 minuta me titujt e gazetave. Koha jonë ka argument kryesor për sot mbi 100.000 në bulevard Ilir Meta, fjalim madhështor. Presidenti premtoi publikisht dhe solemnisht se pas 15 marsit do të shpërndaj parlamentin e Turpit, parlament që mbetet një ndër njollat më zezat e historisë politike shqiptare. Shpërndarjen do u afirmos mu aty në sallën e kuvendit. Pjesëmarrja masive e qytetarëve nga sheshi Nën Tereza dhe deri te sheshi Skënderbej vlen më shumë se çdo sondazh apo llogaritje tjetër politike. Shqiptarët dje folën me praninë e tyre në shesh dhe mesazhi i tyre ishte i qartë kundër lindjes dhe kundër keq qeverisjes së sotme. Manifestimi i dieshëm ishte një fitore Ilir Metës si president i Republikës. Shkrimin kryesor gjeni plot në faqen 3.
Presidenti Republikës Ilir Meta, kur institucionet bien, ngrihet populli, mediat më të mëdha amerikane, New York Times dhe Washington Post, mira shqiptarë në mbështetjet presidentit Meta, në detajet në faqen 4, kreu i PD-s Lulzim Basha e vetëmja garanci për ruajtjen e lirisë është mbrojtja e kushtetutës në faqen 2. Artisti njohur Bujar Kapexhiu apel politikanëve lironi karriget e vjedhura. Në faqen 4, juristi Ledjo Bianku pa gjukat kushtetuese, kushtetuta është thjesht një letër në faqen 4. Regjisori Edmond Budina, jam në krahët presidentit për të mbrojtur kushtetutën, shkrimin e gjeni në faqen 4. Kryeministri Edi Rama, manifestimi ditën që morëm përgjigje për hapjen e negociatave. Të tjera shkrimen në brendësi të gazetës Koha Jon, ish kryeministri Berisha, manifestim shpresë që shënon fillimin e fundit të narkoshtetit, në faqen 2, manifestimin Elitan Liçaj, jemi në mbrojtje të dheut dhe kushtetutës, në faqen 4. Shohim gazetën shqiptare, artikulli kryesor për sot, mira në bulevard Meta do shpërndaj parlamentin, tubimi, presidenti ulet në gjunjë para popullit, reflektim deri në 15 mars. Meta firmos dekretin, puçistët të dëgjojnë njerëzit, Basha, Berisha e Kulemadhi për para presidencës, këndohet himni kombëtar, mban fjalim edhe boksieri kampion. Është ky shkrimi kryesor i gazetës shqiptare për botimin e sotëm, ndër tjera veçojmë, Juri Kim Shëban nuk ka lidhje me manifestimin Rama Ilir Meta mund të shpallë luftë shteteve të bashkuara të Amerikës, flamuri amerikan në tubim, reagon ambasadorja. Ambasadorja Shëbas u surprizova nga flamuri, dy orë takim me Bashën, kreu i PD-s, mikja jon, në faqen 34. Të përndjekurit parat për 10.000 trashëgimtar, Ministria e Financave publikon listën me përfituesit e brezit të pare të dytë, emrat e përfituesve të këstit të tretë, afati për plotësuar dosjen, në faqen 10 dhe 12. Krimi atentati në Durrës, dy të vrarë me armë, gjendet mjeti i djegur, dyshohet i autorëve, në faqen 10. Opinion nga Fatos Çoçoli, sfidat e një amnistie fiskale, në faqen 21. Opinion nga Andi Bushati, bulevardin e 2 Marsit dhe Mbushi Rama, jo Meta, shkrim në faqen 20. Kryeministri në kuvend, amnistia fiskale, Rama do ketë taks, ja kategoritë që do të përjashtohen, në faqen 8, 126 pronarët projekti për unazën e re, kompensim 10 milion euro, emra dhe përfituesve, në faqen 8, vendimi gjukatës dosja Meshgorani, lirohet administratori i UET, përmeti shpal, mos kompetent, në faqen 15. Të tjera shkrimin e mërësit të ledzoni, krimin në Rëshen, dëshpërimi babaj që ju vra vajza Sante Buk, pa urahur nga ishburi, në faqen 13. Shojmë në Vim, gazetën Tema, shkrimi kryesor për sot. Shuplaka e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ilir Metën, presidenti në largim del me flamur amerikan në tubim, por ambasadori Akim distancohet nga ai. Në faqen 4 dhe 5. Historiku i flirtit Meta Berisha që nga viti 91, përse ky bashkim sot nuk është rastësi. Në faqen 6 dhe 7. Lirimi i vëllezërve Alikot Lazaratit, gjykata e lartë reagon për aludimet e ndërhyrjes së Enrit Çilit tek Dvorani. Në faqen 7. Tani që ra komunizmi do të fillojnë ditë të vështira për Shqipërinë, historia e panjohur e kontit Fera Kakruja, që ndërtoi pallatin e brigadave, në faqen 10 dhe 11. Brukseli rekomandon sërish hapjen e negociatave për Shqipërinë, në faqen 3. Ballkani në rrezik për dyndje refugjatësh, Rrugkalim edhe Shqipëria, në faqen 12 dhe 13, makthi i të mos marur i seriosisht, kamerë bazë në faqen 8, Shpëtim Nazare kërshkruan plaku nga Kuksi dhe ku gabon presidenti Meta. Në faqen 8 dhe 9, dhe artikulli përmbyllës, nga Skënder Minxhozi, opozita zgjodhi kryetarin e ri, detajet në faqen 9. Në shojmë të përditshme liberale, artikulli kryesor për sot, ultimatumi i 15 marsit, në fund të tubimit të djeshëm, kreu i shtetit firmosi dekretin për rishqyrtimin e ndryshimeve ligjore që lidhe me betimin antarëve të kushtetueses, duke paralajmëruar firmosin e një dekreti të ri. Meta paralajmëroi futjen në parlament bashkë me popullin dhe shpërndarjen e tij. Ai vendosi ultimatum për majorancën 15 marsin, që është edhe dita
e miratimit të reformës zgjedhore në faqen 23. Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave. Tirana ka bërë hapa përpara që nga mbledhja e Këshillit të BE-s në tetor. Durrës ekzekutohen me Kalashnikov dy persona, viktim betën Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia. Opinion nga Dritan Egro, dilema e madhe e Paris mesjetare e shqiptare, me Osmanët apo kundër tyre. Koment nga Eugen Merlika, dëshmi fisnikërie shqiptare në faqen 7, dhe shkrimi përmbyllës koment nga Florian Schmidt, a do të veprojmë në fund Europa, në faqen 7. Edhe ky shkrim përmbyllës shoi mapën ultimatumi i Metës në 15 mars shpërndaj parlamentin, nëse majoranca nuk reflekton për ligjin e antarëve të gjykatës kushtetuese deri në 15 mars, presidenti premton se do të shkojë personalisht në parlament për të firmosur shpërndarjen e tij. Për këtë, ai u kërkoi qytetarëve të mbështesin me një tubim këtë herë përpara parlamentit. Reagon Rama, Meta nuk mund të firmos shpërndarjen e kuvendit. Detajet e kryelajmit i lexoni në faqen 3. Kjo raporton për përparimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, negociatat Varheli, komisioni mbështet fort rekomandimet e tij për të hapur negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, shpresoj për vendim pozitiv përpara samitit të Zagrebit. Në faqen 4. Opinion nga mapo.al, manifestimi i Metës, një mision i realizuar, në faqen 7. Histori çamëria dhe historia e saj tragjike pas luftës së dytë botërore, në faqen 12 dhe 13. Investigimi fëmijët e padukshëm mira nxënës braktisin shkollën çdo vit, në faqen 2. Durrës atentat me dy të vdekur, viktimat u qelluan nga një mjet në lëvizje. Ekonomisht, përndarje e pasurisë, rritja e mirëqenies së individëve në Shqipëri dhe Ballkan në 5 vitet e fundit, amnistia, dena i formalizimi ekonomisë është një prioritet, në faqen 9 dhe 11. Shëba, presidentët Thaçi dhe Vučić u takuan në shtëpinë e bardhë, në faqen 14 dhe dyshkrimit përmbyllëse në rubrikën e komentit, tabloid shqiptarët do të na vrasin. Në faqen 6 dhe dy anët e erta të COVID-19 në faqen 7. Dalim të Gazeta Standard, artikulli kryesor për sot, pranvera kush e zi nisi. Mbi 100.000 shqiptarë në shesh, presidenti, kur institucionet bien, ngrihet populli, nëse nuk ka reflektim, shpërndaj parlamentin pas 15 marsit. Ledi Bianku me kontrolin e kushtetueses, Shqipëria po rëshqet në autoritarizm, Bujar Kapexhiu, mallkuar ata që shpikën shuplakat, jetojmë me një grumbull gërmadhash. Edmond Budina të shporim këtu, oktapod që s'ka asnjë socialist, asgjë socialiste, të mbrojmë kushtetutën, Agim Nesho mbroni Republikën nga tirania e majorancës, jemi para një regjimi autokratik. Të tjera detaje, editorial pranvera ku gjezi nisi shqiptarët folën, askush mbi kushtetutën, në faqen 5. Për trashëgimtarët, lista me ishte përndjekurit për kompensim 3 muaj afat për dokumente në faqen 10 dhe 12. Procesi integrimit, raporti i Komisionit Evropian të hapë negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, në faqen 7. Mega operacioni Kitchen, operacionin i 6 shtete, goditet grupi i kokainës mes të arrestuarve, 4 shqiptar, në faqen 14. Dy të vdekur në Durrës, atentati, viktimat u qelluan nga mjeti në lëvizje, gjendet një makinë e braktisur. Artikulli përmbyllës, reportazh, urgjencat e privati, më parë duhet të zgjedhim paketën dhe paguajnë faturën. Shvendosemi ndërkohë tek e përditshmja Telegraf, Shqipëria hap dyert për emigrantët euroaziatik, kur ministri konfirmon në parlament se vendi ynë do të hap kufit për rekrutimin e punonjësve të huaj për të sfiduar edhe vendet e lindjes. Këtyre punëtorëve do të krijohet avantazhi që brenda 7 ditës të plotësohet dokumentacioni për të qenë të gatshëm në programin e ndërtimit, e rindërtimit duke mbushur rrugët me afroaziatik. Është titulli kryesor i gazetës Telegraf për sot.